Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Dukagjini, mirë se po takohemi edhe këtë shtunë në emisionin Fundjavë. Si gjithmonë kemi shumë të ftuar, shumë materiale të përgatitura nga koleget tona Tina dhe Genta, edhe diskutime të shumta këtu me panelet në studio. Sot po e fillojmë emisionin bashkë me një koleg tonë nga një televizion tjetër, që tashmë e njëni të gjithë është bërë një dekadë prej që është pjesë e mediumeve shqiptare, sot me neve Arber Zeka. Arber, mirëserdhe. Knaci, përshëndetje, Lerin për doku shumë mirë dhe më boqefi që sot jemë në Fundjavën. Pas ka marrë malin me konë në Dukagjin, duket si me konë në shpe. Falënderit shumë. Vjen mirë, si jemi disponim, zakonisht je shumë pozitiv, je shumë i hapur për gjithë. Mirë, që unë jam, për natyrës nuk e du dimnin shumë. Në më nuk shtina që më spakti e preferoj e dimnin se du të më vesh shumë. Ftofti nuk e baj, nuk e duroj, por që gjithsesi mirë, nuk ndikon shumë në disponimin tëm, me raste po, por që sot pëndihem shumë mirë dhe pëmbohet qefi që ka marrë me folë për ne ngjarje që pëndodhë, që sot dëndodhë në qytetin e Ferizajit, edhe jemi përzgjedhur me konë PR për festivalin, me folë për ecurin edhe për gjithë shka rëti, kështu që falënderit për mundësinë. Festivali Winter Village, sot pas disa oreve se do të filloj. Do të filloj, sot është... Jeni gati krejt? Po, jëmë për marrë gjitha masat, përgatitjet jëmë bo, është në përfundim, sot njësë Winter Village Festival, që do të zgjatë 15 ditë radhazi, është një line-up fantastik që kam përgjet, dhe do tjetë në The Village, organizohet, janë vendosë 21 shtëpiza, ku ka është një gërshëtim mes ushqimit, muzikës, edhe stinës, jemi në prak të festave të fund vitit, edhe për tjirë kësaj është edhe organizuash, edicioni parë, ka me pas një këngtar, bende të jashtëzakonshme, sot bëhet hapja, nisë me Drena Bazin dhe Zigzag Orkestrën, kështu që një mundësi e mirë për të gjithë të qytetarët e Ferizajt, por jo vetëm, e kemi dim që Shkupi është shumë afër, dhe të gjithë qytetarët e Kosovës janë të mirë pritur në këtë festival, duke uru që këmë pas një jetë gjatësi, kjo është vetëm edicioni parë, edhe një njësë me mirë, më është bo qefi shumë, më kanë kontaktu, kemi harmonizu ide tona, bashkarisht me ekipin The Village, dhe realisht një njësë me mirë, Ferizaj gjithmonë ka qenë nga qytetit që ka diktu bioritëm, është i vetëmi qytet që mes tjerash gëzën një jetë natës dhe ka një rini fantastike. Kjo është e dëshmu me më tani, egzistojnë, është qytet ndështë ajë vogël, saj përket teritorit, po që ka një dinamik të jashtëzakonshme, edhe kjo festival i ka mungu për bot për herë të parë, ku gjithë gastronom të Ferizajit jënë bo bashkë në këtë ambient, jënë 21 kam shtëpiza, si që thash, edhe kanë me ofru ushqime të ndryshme, gjitha e me shmime promocionale, edhe pos tjera është në fokus është diaspora. Të ditë që diaspora gjithmonë... Ka fillu ma unë dje e fryma atyre. I kanë fillu ma ardhë dhe kanë përgjedhjen e pare, kanë Kosovën duke mëzdasht me shku edhe me investu më këthy në vendin e vetë. Dhe më thonë ata punojnë për mujtë tana që kursimit e tyre mi shpenzu në Kosovë edhe më shmal me metaformit e tyre, kështu që është një mundësi e mirë edhe për gjithë ata që vinë nga diaspora, e ka një mundësi ku mujnë me dëgju muzikë, me pasë, ndoshta me për herë të parë, me pasë me dëgju dhe muzike DJ të ndryshëm, dhe më thonë është një kombinim e të gjitha shijeve të muzikës, kemi muzikë rock, pop, R&B, elektro, kështu një me pak fjallë, është një muzikë alternative që këmë ofru për 15 radhazi në Winter Village Festival në edicionin e parë. Sa ke vështirë me i përgjith, artista të marë parasysh që tashmë vetë se fillojnë edhe këto mbrëmjet para fejsave të fund vitet, po ashtu edhe me gjërimit, vitit rion shumica prej artistave, sa e keni pas vështirë me bo këtë përgjithje? Pyetja fantastike, që është e vërteta, është puna ma e fështirë është me artistat mu koordinu në këto dy stinë, dhe më thonë në pikën e dimrit dhe në pikën e verës, pasi që angazhimet e tyre jënë në paramontin më të madhë, më të lartë, në pikën më kulmore, por që gjithë sesi jemi mundu që jemi përgjith me shumë finesë dhe që me qenë një festival që me pas një jetë gjatësi. Është ideja që këmë bo festival tradicional, dy herë në vitë, me konë në winter dhe në summer, për arsyet që i thash para prakisht, dhe përmëndohemi përmend emnat që jëmë pjesë e këti festivali, e kemi Drena Bazin dhe Zigzag Orkestrën, është Erza Qerkini dhe Band, 7x7, Elita 5, Valion Shehu, Mentor Haziri, String String, Edona Reshita i Gjeriko,
Dhe më thonë, është një kombinimi artistave që realisht ja vlen për mi dëgju. Për pos që ata kanë, se cili artist e ka natën e vetë, specifike, do t'jetë në ditë specifike, mundeni me pa, gjithë këta që përna ndjekin, mujnë me pa programin çdo ditë update-um, dhe postet që i tregojnë se kush ka me performu, dhe më thonë në faqet The Village, aty shpaloset edhe line-up-i, edhe programi që kam i përcjell për 15 radhazi, mundet me konata, se përfundon me datën 30 realisht, në datën 31 mundet me qenë një surpriz për gjithë ata, me i falenderu në share respekti që kanë qenë pjese e këti festivali, e këti rukëtimi, sonde kemi drena bazin me Zigzag Orkestrën, me nëzis për pres me shku me pa, dreni për mu është një nga artistat që unë i vlerësoj shumë për muzikën dhe fanatizmin e ti për me rujtë muzikën që e ka bu për i ditës parë. Më dhonë, ka më kohë një festival me vlerë artistike edhe poroj që këna me adalë mirë. Krejtë këta artistat që i përmende, pa dyshem që jenë shumë të dashur për publikon, më mboni përshypi edhe mentori Haziri që gjithmonë është për qytetin e ti atë. Qëfar do performancës e diçka si do mos pasi që është prej qytetit të Ferizajt, gjithmonë është ndokët shumë i gatshëm që me kontribu për qytetin e vetë. Qytetarët e Ferizajt jenë fanatik dhe jenë lokalistat që e dojnë vendin e tyre dhe kontribuin maksimalisht për vendin e tyre. Sot, kur shkojnë në Ferizajt, dojnë po shkojnë në Zvicër, është ndoshta nga trallat qytetit që ka dhe në kalim. Dhe më thonë edhe kjo është falë për kushtimit dhe punës që qytetarët e bojnë për qytetin e Ferizajt. Dhe realisht më bo qefi shumë, unë një pjesë teme tjetës, kërë më kohë një rije, këmë kalu shumë në atë qytet, këmë vëruj kujtimet mira, këmë shumë shëshni, kështu që këmë mundu nëse jo është dhe ditë, me qenë një pjesë konsiderushme me përcjellë këtë festival prej afer. Elita 5 është një grupë legendarë që unë admiroj dhe i them që asnjonit mës me humbë këtë performansë të Elitës 5, jënë fantastikë, kanë mirë i këthy gjitha kangët që i kanë dërvite, një koncert që kome qenë fantastikë, po gjithë emnat jënë të mirë, dhe më dhe jënë përzgjedhë me finesë, me kujdesë të shtumë, kështu që një njësë me mirë dhe poroj që komu përmbyllë dhe mu kërërzu mënyrën matë mirë të mundshme, dhe më thonë për gjithë qytetarët, mundësi e mirë që vitin e ri me prit në street, që shbojnë në street, në rrugë, dhe më thonë... Po, në shtetë ndryshme edhe, evropiane edhe... Po, që shtoj e festojnë realisht, dhe më thonë përgjedi aty në është ku ka muzikë mirë, ku ka pije, ku ka ushqim, edhe gjitha e në mënyrë promocionale, kështu që po besoj që kome qenë një festival për më majtën mendë. Po, sa ka qenë e vështirë, duke marë parasysh që është edicioni i parë edhe zakonisht gjitho festival për balet edhe me sfida financiare. Po, cilat sfida në qenë që ju kanë... Realisht gjithmonë vështërsit më të ndaja jonë kur kjo ide, kjo iniciativ ndështë unisë vonë, por kur është qëllimi mirë, rezulton mirë. Pasi që të gjitha kompanit i alokojnë mjetet e tyne përmi dhe i hartojnë politikat e tyne të marketingut përmi investu gjatë vitit tjetër. Edhe pse kemi qenë në fund ideja është mirë prit dhe ka pas biznesi që në kanë shtetë, nëse mundem disa për tyne mi falenderu është Birra Peja, dhe më thonë është njëshmon PEA, qyteti PES, ndihmon zhvillimin kulturor dhe artistik të qytetit Kosovës, ujë rogove, fruktal, kemi gramafonin edhe këto jënë disa nga bizneset që e kanë mundësu, mu jetësu kjo ide dhe kjo festival, me idejnë që vitet në vazhdim kemi me hasën në shtetje më të madhe financiare nga kompanit të ndryshme që operojnë në Kosovë. Arber, po mendojnë që organizohen mjaftueshëm festivalin Kosovë? Jo në ritmin edhe në pikën që kësha pas dëshirë me konë. Kemi lartë Tiranën vetëm 3 orë dhe shohim një dinamikë dhe një angazhim maksimal prej bashkisë të Tiranës për mi ofru qytetarëve koncerte që edhe festivali që realisht i meritojnë. Emnat mdhaj defilojnë edhe performojnë për qytetarët e Tiranës në Tiranë dhe jo vetëm në Shqipëri, për gjithë qytetarët e Shqipërisë, kemi koncertet të vazhdueshme të Dua Lipës, kemi të Rita Orës, kemi pa që vinë edhe jo e për të hapsirë artistave që realisht publiku i donë shumë. Për shembull, unë hala e ndjej si thëmë pëse nuk ndodhë që Komuna Prishtinës me jo e për hapsirën këngëtarëve që kanë 2 dekada në skenë dhe kanë rritë generata. Kemi këngëtarë fantastike, kemi Ledrin, kemi Dafinën, kemi MC Kreshën, Lyrical Sun, që realisht ata janë vulle muzikës edhe artit shqiptarë. Meritojnë edhe ata me pas një dorë mbështetje prej institucioneve përkatëse, me organizu koncerte që realisht gjithë artistat dëshirojnë. Në mundon, mo nuk, kërë organizohet një koncert i tilë madhështor, mo nuk vjen në plan të parja.
aty është artia dhe shpirti që secili këngëtar, artist, muzikant kish pas dëshirë me performu. Unë jam lakmi, po uroj ka një progres, ka një iniciativë nga bashkia, nga komuna e Prishtinës për me implementu dhe për me zhvillu këto koncerte. I duhet qytetarëve për me majt afër, ju duhet me pas evente dhe ngjarje që realisht na bojnë edhe neve mundi krenare dhe është ka një impenjime tani më pas edhe për qytetarëve me ju bashku këtyre nismave, por roj që festivalet tila mës me mungu, na një festival i kemi edhe ju ndërprej, është Sunny Hill Festival, që realisht gjithë kemi ruj datat për me shku me pa performancën qoftë artistëve të huaj, me renome qoftë tyre vendore dhe kjo nuk u realizu si vjetë, duke u ruj dhe shpresu që festivalet live, festivalet mirëfillta mës mungojnë. Kosova për vite tana ka diktu bioritëm në rajon, emrat më të ndajt muzikës burojnë prej neve, pa dash me tinglu shumë lokalist, por që duhet me zhvillu, duhet me investu edhe duhet me jep mundësi artistave që edhe neve si dëgjus me pas mundësin, me pas koncertet që të nivellit evropian pëse jo. A ka me pas aktivitete edhe gjatë ditës, pasi që po besoj që gjatë mbrëmjes janë? Gjithmonë gjatë mbrëmjes, dhe më thonë edhe gjatë ditës ato dojnë t'jenë hapura, por që mbrëmja do jetë ajo që është pika kulmore. Po, pika kulmore. Sinqerisht, mu ka bo qepi shumë për zgjedhjen edhe emrat që janë, që kanë me qenë pjesë e The Village Winter Festival, edicioni pari, në emra që na imi rritë me këta këngëtarë, dhe më thonë kemi, që thëmë ka njerë, kemi bashkutu me ta me muzikën e tënë, e kështu që mundësi e mirë për gjithë ata që kanë dëshiren për me kalu momentet bukra, le të vinë në festival edhe kanë më knashë. Në rrjetet sociale që është mundet me e pa line-up? The Village, e shohen The Village, është në qofë në Instagram ose në Facebook, gjitha jënë të plasume aty, gjitha dhe do të updatohon, gjitha informantat mundi gjejnë aty, nuk ka hymje, gjithë shka fri, vishmeri shokët, shoshet, ose këtë do që e kitë për zamër, kini mundësi për me dëgju muzikë të mirë dhe edhe me kalu shasit mira, po besej. Së nësa filan e mbrit rinjë nësot e jo? Në ratë 18.00, unë po besej që unë do jem, pa diskutim që do jem, edhe në që se vënohem pak, kom si pik që me bo hapjen, me prezentu, edhe me nda momentet bukra me gjithë qytetarët e Ferizajt. Vjen shumë mirë, Albert, përshpresoj që kjo edicion i parë ka me pas shumë sukses edhe me vazhdu edhe viteve tjera edhe më mirë, mirë më mirë. Qërë, le të rezultoj sukseshme në nismat edhe iniciativat e tila që kanë karakter kulturor, artistik edhe mbi gjitha shpirtin e rinis. Unë i admiroj edhe i pëlqej, mbështete, i kështu që poroj që ka me pas jetë gjatësi. Po i këthejmë i pak edhe Arbrit në personali kështu. Pa tjetër. E përmenda që shumë fillim që është bë një dekadë, ndoshta edhe më shumë që je pjesë me djumeve tona, si përshkon puna? Puna, tash jemi në këtë fazën ku jam programet e viti 3, angazhimi është shumë i madhë edhe impenjimi edhe më i madhë se kaqë, po mundohemi që të bojmë program që do transmitohet me datë një, një program festiv, të zgjedhim artistët e mirë, të ofrojmë diçka të bukur për shikues, ja kemi me obligim, ja kemi me borxh, janë të lodhshme, pasi që mi koordinu gjithë emnat me një datë për kur realizohen xhirimet, se tash më dihet, nuk i do jemi live, absolutisht jo, regjistrohen këto, bëhet një, po është e vështirë, nuk është e lehtë, pasi që ndoshta në të njëjtën datë nuk mund me qenë gjithë artistat që na dëshirojmë, kjo na kurzon që ame me dalë ndështë adhe përtej dëshirave tona, por që gjithmon me idenë që do të ofrojmë diçka të bukur, edhe takuemi me datën një, do t'jemi në prime time, emisionin za, festive, bashku me Exxonën, jemi të punu intenzivisht edhe poroj që kemi e dalë në barë. Arber, një emision që ndërsa se kështë e pranukur, përshka kështë e mora vërë që nuk je tip i mëngjesit? I mëngjesit nuk jam shumë, programet e mëngjesit këmë thonë që nuk jam natyre jamja. E du shumë, por që nuk jam tip që këmë qef më zhu shumë herët, se rri dhe i vo natën, nuk mundet me ndodhë një natën, ose është duhet me pa në Netflix, ose në serial, ose me pa Big Brother, thashë është kjo pjesa gjithmonë shtatori deri një janar shkurt janë këto formate të reality show, ka njerë i ndjekje, këmë qefë mi pashka po bojnë, nduket që jëmë pjesë më rana asaj, e shumë nga këndë vështrimi jëmë. I kuptonë më mirë të? Paka shumë po, e kom si eksperiencë tjetume, e kom në lëkurë dhe ja u di edhe halin, ja u di edhe që thojnë
atë, ndoshta edhe momentin kur nuk janë në formën më të mirë, dhe thëmë si e kësha te kalu në një situatë tjilë, që isha qasë në shumë situata, dhe janë angazhimet që mu nuk më bojnë me flejtë shumë herët. Dhe më dhënë gjithmonë 2-3, ajo është për kur unë e flejtë, edhe shumë problem tani më zhu, shtu që jo mirë me emisione javore. E përmende edhe Big Brother, po përse që po i përcjell, si po i shaj aty brenda? Unë e kum pas një shkputje, pas daljes teme nuk e kum përcjell mu Big Brother. Ka qenë viti kalum, kur kum nis, jo viti kalum realisht, në para 2 viteve, kur kum fillu me pjesë këto ditët e spektaklit, primat mi përcjell ka pak. Edhe se e kum pas pak me angë. Njerës nuk e kuptojnë, më duke që e ma të mrena izolium vetë, dhe kum pas qep me pas një shputje, kum fillu mi për cilë ka pak, po më dokon interesant, tash pa detyremisht, unë e jem një premishve ma të afrët blerës, kemi bashkëpunu për vite tana, dhe më ka bu me këshyrë ma shumë puna ti, ajo është aktor, dhe po më pëlqejnë e personajë tjera, është një përgjedi interesante e banorve, një diversitet, një gjyra të lërmishme, aty mund është me gjithë gjithë. Dhe më thonë është si një tavullin suedeze që gjithë që shki me hongër dishka. Servo gjithë shka. E po gjithë shka ka aty, po në fund vish një mbjetën. Kjo është në parim një garë kolektive, po në fund dhe ka vish një fitus. Dhe letë fitoj aje që publiku dëshiron, aje që mësë shumë të jepë dhe hargjën. Reality show të observojnë si person. Dhe pasoja të ishem gjatë rrugës, pas daljes, të merë ko, ndoshta dhe shumë vite, për më këthy në gjendjen në dhe normali, nëse mu i me qojmë, se ti duesh me ebë gjithë shka për e vetës edhe njerës të qojnë nëse cilin porë, nëse cilin dimenzion, në gjithdo formë edhe ti mu për ta je pjesë e familjes. Dhe më thonë, edhe kjo është ajo që pasojat ishe ma vonë. Por që është një eksperiencë që përjetohet një erë njëtë, rrunë kujtimet mira, por rojë që se cili për të në mësë me harru karakterin e garës që është, pa diskutim se atë të është vishë një fitusë e pësë loj kolektive, për letë mundohen me rrujtë kujtime sa matë mira, edhe mi u shërby një jetën pas daljes, është një jetë tjetër pas Big Brother, nuk përfëndonë, nuk një zë shkatu, kështu që kjo është dhe këshila që e këme disa prit të në që unë i kom njoftë edhe i kom mesh edhe këtë këshila që e kom jetë blerës, mësë mundohen mu tjetërsu me dalë prej vetës, me hum për hirtë lojës ndoshta dhe vetën, se njeri unë nga njerë kur nuk është shumë e vogël që fitohet, është një shmim jashtëzakonisht i madhë që ndoshta ndronë se jetën e gjithë se cilit aty, po për nas një ratani, ku më thonë ruje, ndjeshëmërinë edhe personalitetin që ti gëzonë prej vitës dhe publiku që është një, këta është edhe tu e bo, uraj me pas jetë gjatësi, të shumë tash. Ka në shanë në finali dhe fitues? Qëre, paka shumë po, këmë fillu mi definu disa lojtarë që potencialisht më imi pa në finale, po njerës të harrojnë që një moment të ndryshon gjithë shka mërën a lojës. Mërën për një sekund mundë dhe dikush tjetër më konë favorit. Por në këtë pik të lojës, gjithmonë të ju referu kësaj pikës lojës që është tash, finalist pa diskutu shumë e Shablerën, në qëfëse e ka ga dishmërin për me quhë këtë lojë deri në fund, po flasë prej asaj që në qëfëse ajo është i gatshëm me quhë deri në fund, dhe me rezistu nuk është e letë. Blerën e shë lojtartë mirë, e shë Blerandën, një djallë fantastik, e ka kuptu lojën edhe mënyra që qasës lojës është ndryshe. Dhe me dhonë është si ku me pasjetu njëherë këtë eksperiencë. Është shumë inteligent, Blerandën e shë si një finalistë dytë potencial, mundet me konë Ganio edhe Buce. Këta e në katër, prej vajzave, dhe më dhonë prej vajzave, mundet me konë Edona James nuk e shopë mu, ka qena jo interesimi për me pa, po është konsumu shumë shpejt, dhe nuk besej që ka diçka që ka me epë, është kanë metë dhe më shumë se 40 ditë, nëse nuk gabojë dhe jo Albi për më pëlqenë kjo vajza, kjo aktoria për filma për tritë është farë gjetja, që kanë gjetë ta titullën fantastike. Albi ka dëshmu që për te profesionit që ushtrojmë, një jetën reale, kemi ndjeshmëri edhe jemi njerëz me njerëz dhe ndoshta me komplet karaktere tjera, edhe ka të regu një qytetrem, po më pëlqenë Albi, kush mundet me kënë tjetër? Ndoshta Shqipja? Këta e më paka shumë ata që kanë spikatë dhe jënë këta emrat që i kanë jepë kuptim lojës. A e shë e vetën më në një format të tilë? Që e mendu? Realisht, a këmë pasë ndoshta dhe oferta po.
Por që besoj që një edicion me gjithë fitust e Big Brother që kanë qenë ndër vite, e shoh vetën në Atgar, se ndihemi barabart. Nuk ndihemi barabart ndoshta, nuk po them kur jo, po me një edicion që e kanë për herë të parë si eksperiencë, me shoh vetën që jem në avantaj, edhe kanë janë nuk është shumë ferë, por që kanë kalu gati një dekadë që prej kur jem konë, jem shpallë fitus edhe kum fillu ka pak edhe me harru, edhe mi harru edhe momentet kur jem konë aty mrena eksperiencën tem. Po që në qëfë se kisha me konë pjesë e një garës Big Brother për sërish, këti reality, besoj që kisha jap maksimumin edhe shoh vetën potencialisht fitus prapë. Fituesin e Big Brother VIP Albania, Luizin, ke raporte? Po, kum pas, kemi taku, unë nuk e kom njoft Luizin, nuk është që kemi njoft shumë për ta, por rukëtimi tim Big Brother ka bëhë që emni ti me shpërty. Në një moment, në një nga prajmat, unë nuk im konë të ndjek, po e përmen, në më citon mu për rukëtimin tem që kom pasone, edhe më lam e kuptu që djali, më pas ka për cilë, më pas në lonë gjurë në për Big Brother. Kom lonë gjurë, nuk ka edicion që nuk le kohë të emri jem, për lojen që kom bua të mrena. Kjo ka njësë prej edicionit parë, kur ka qenë Donaldi. Gjithmonë emni jem është për men, po besoj për të mirë, këto e ka bodhe Luizin një nga prajmat. Dhe më thonë, e ka marë shambull lojen që e kom zhvillu une. A e ka thonë dështa për një kuptim konotacion tjetër, por me idenë që mësë mu përsërit loja që mu fu dikush tjetër dhe me fitu. Kështu që nuk e di, po, këzojmë raporte, kemi pas një rukëtim bashkë në koncertet që a i ka organizu në Amerikë. Kemi konë përja dy avë në Amerikë bashkë, kemi kalu momentet bukra, rrujnë në respekt për ta, është një djali mirë, një shoki mirë, kështu që të kashë. Arber, vetë se jemi duke e përmbyllë vitin 2023, si ka qenë këj vetë për ty? Në vendin që jetojmë nuk është në ofrohet diçka për te i pritëshmërive. Mëndohemi me konë gjithë kohës të angazhum, me jepë matë mirën për vetës në ato që di me bo masë mirëte. Pasioni, për te i profesionit, unë në gazetarin edhe punën në media e kom pasion, e du, është sfit për mu gjithë javë, nuk është letë për 10 vjetë radhaze, me bo emisione, me fëtu musafir, nga njerë më do këtë që jem të përsërit vetëm, po harroj që ndështë ta musafirin që e kom pas, ka qenë herë në fundit para 2 viteve. Por e ideja që gjdo javë me musafir, gjdo javë me kronika, me story, me materiale, ka njerë shumë e lodhshme, por që për thëmë, kur e bën një pun me pasion, nuk lodhësh, se e bën me dashni. Një pun që e bën me zër, ajo të kryon lodhje. Pun tjera e në angazhimet që i bëj me vendet ose me ngjarjet që ndodhin brenda vitit, një vit po besoj relativisht i mirë, duke uru që viti 2024 me ofru më të mirën jovish për mu, po për në theks veçant për rinin tonë. Unë gjithmonë jam ideës që ne kemi një rini fantastike, një talent jashtëzakonshëm, edhe mos t'jenë titujt edhe lajmet që na përcjellin çdo ditë, lajme dhune, lajme vrasje, po besoj që kemi shumë që ka me jep edhe dora e shtetit mund dje ma shumë të këqytetarët. Viti 2024, si po e pretu Arbrin? Nuk e di, viti 2024 uroj me njës mirë, me këtë ritëm, me këtë angazhim, me këtë impenjim, dhe me na dash zotit që të na vim vigjanat mira për se cilin prej nesh, edhe takuemi, që shmora vesh e pjesë e Big Brother VIP në Shqipnia, po? Lërin? Jo, asë. Kështë dhe që të kam e të përsil ty, 2024. Shihemi, ja. Shihemi. Arber, faleminderit shumë që ishe pjesë e fundjavës, sot Marko, më shumë pasi që e di që e shumë i angazhum. Absolutisht knatësie veçantë edhe pëmbot qefi që je pjesë tash e medjave, edhe figura dhe njerës me potencial të jashtëzakon që mi duhet. Televizioni para se gjithash është edukim edhe postjera është pamje vizuale. Kështu që ti jep një ngjyrë shumë të mirë ekranit të Vëdukagjinit dhe faleminderit për kohën. Faleminderit, është kënaqësime, Mark, si fjallë prej një prezentuese si te Arber. Jo, janë sinqerisht shumë sinqerta dhe jo për me bëj lajka nuk shumë, si që jam një ndjeri që bëj lajka shumë, jam shumë transparent, shumë i drejt për drejt, pasi që ku
kur një jetën time nuk ndikohem prej komenteve dhe klikimeve, se nuk i shohat dhe nuk i lexoj. Kështu si ato që e mendoj e thëm, edhe e pata me gjithë mend. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe njerë. Të dashur shikues, ishim bashkë me Arber Zekën, një figur tash 10 vite para ekraneve tuaja, kështu që ne po vazhdojmë bashkë me Gentën në shtëpinë të famshëve. Rëmbeu Çmimin si kampione për Kosovë dhe Shqipëri si bodybuilding për vitin 2021. Katrina Doka sot na tregoi edhe një anë tjetër të saj. Këtë vikend, Katrina hapi dyert e shtëpisë për ne. Faleminderit shumë, Katrina, që na pritë sot ditë vikendi. A pritove ditë vikendi me pritë musafir, a jo? Jo, asnjëherë, gjithë janë të mirë sa ardhën musafir. Kështu vikendin e preferojmë për musafir. Ose me shku dikun, ose me dal dikun, ose me në ardh dikush, gjithmonë është e mirë se ardhën. Faleminderit ju që më keni zgjedh, kështu që shpresoj që po kaloni mirë. Po shumë, më shkënaqësi për neve, faleminderit shumë. A pra të regon se që është një ditë e zakonshme jotja? Oh, një ditë e zakonshme jamja, më thonë, prej 12 orëve, Katrina nështë a 14 orë është qutë, ose 16. Kanë herë pësut kish pas ma shumë orë, dita që mi krytë të punë. Kanë herë, po, kanë herë thamë qysh nuk është 48 orë ose 72 orë një ditë, një 24 orësh. Unë e filloj ditën, do me thonë, prej 6:30 mëngjes. Zgjona, klientat të mpresin ora 7, krejt para ditën e kam të organizume me klienta, ushtroj mëngjim, do me thonë i trajnaj. Pas taj një kohë pas ditës e kom klirë, ku unë ushtroj për viti, mirë na dhe me vete, nuk e anë shkaloj. Edhe vjen koha e drekës, ku ne vi për gaditi, për me hangët, për veti, për vajzat e mija. Edhe prap vazhdojmë, shkojmë fitness. Kështë që në qatë kohë i marrë edhe vajzat me veti, edhe ato e në tingua drume. Edhe nonë e gjysë këthemi në shpet, që ka na me tjetër veç me flajt. Do me thua një person, a i person i herë shumë kështë edhe si person të vet, a ta ka imponu pak edhe puna? Në fakt, hiq nuk jam person i mëngjesit. Çdo ditë qona, më me thonë, me shumë vështërsi, po qohë është, se nuk i zgjidhje tjetër. është imponimin, është ta, nështë ta është imponuse, që ja kom imponu vetës, kuptohet. A në tregon që sa ko ke fillu mu marë me këtë profesion, se ta është duka bua dhe profesion, po, është... Kjo është ashtë profesion edhe është qef. Po. Nuk është mo veç profesion, do me thonë, qëllimi ka qenë, mos me qenë një profesion që ti nuk e donë, po është diçka që ti e bënë, tu e doshtë. Ka shumë kohë që mu kam bu, ka 7-8 vjetë në 7.000, sepse kom fillu edhe me Kango Jumps, ma di kom vazhdu me individual, me trajnime individuale. Do me thonë edhe pas garave, kjo ka qenë ma shumë në shprehun. Ka shumë kohë gjatë, është kështu që tash veç karë mu ka normalizu. Tashtë apo të pengon ose a e ambientu me këtë pjesën që ki punë edhe me personat tjerë, do me thonë, ashtë ta ma herë kërë ke pas veç si qefë, ke bo veç për vetë, ke je marrë veç me vetën tani, me ushtrimet e tua, apo tashtë kërë ki për obligim edhe për një person tjetër. Kjo punë nuk është punë e vështirë, për deri sa është punë e qefi. Se cili person aty vjen me hek stresin, me kalu mirë, mu knaqët qasaj një ore, edhe se cili është i vedishëm që po vjen me akushtu vetës një orë me rritë serotoninën, një orë mu dok mirë, një orë mu mush me energji, një orë mu mush me kondicion. Kështu që ajo pjesë më bënë mu një edhe ma mirë, dhe me thonë mu ma lecon punën, sepse me një farë mënyre ti e shë personin të endimu, ti e shë personin që shko alë pa disponim, edhe e shë personin të dalë me disponim. Dhe me thonë kjo të kënaqë edhe personalisht, nëse je veç pak person i cili ka qef me ndimu tjetrin, dhe me thonë bërë mu një shumë mirë, si njëri mas pari. Si është Katrina Sinën, qëfar e pengon dhe cila është këshilla që u a thot gjithmonë vajzavë? Katrinë, na emisioni është edhe pak familjarë, kështë ndoshtë edhe pak me ditë edhe për ty se si është Katrinë familjarë, përveç si trajnire, si është Katrinë si familjarë? Katrinë si person, në më thonë që i përket një familjes, në familje, nëse do në me ditë kështot, nuk jom nështë edhe shumë prezente sa duhet më konë, ka një herë njëna edhe fajtore,
Mirë po, me një anë tjetër që shëshojnë kaltrinën jashtë, nuk e din që ekziston edhe një pjesë shumë tradicionale në shpe. Shpesh herë, për shembol, kur thamë, kom e shku me bo diqka me hangër, ua, edhe ti bën me hangëra, edhe ti din me zi diqka, okej, okay, nështë ta përshtypja jashtë me ju jep diqka tjetër mrapa. Kështu që pak i befason, është e mësu gjithmonë me pa këtë femën tradicionale cila thot përshkoj me bu me hangër, duhet mu dokë ndryshe, edhe një femën që nështë ta dokët ndryshe, përshkoj me bu me hangër, adin ju dokët pakës e qudeqme, po. Katrin, te i ki dy vajza, po a i kështë në anstrikte që ju rrim pak kështë ma mi krysh, ka me bu a jo? Unë edhe pse jam nën, më thonë tash kohëna dhe që ka ndryshu, edhe për duhet më ardhë më shpri pak një nënë pak më ndryshe. Nështëta nuk jam për i krejt aty në moderneve, por nuk jam asë nënë shumë tradicionale. Kom qef mit mi bo zgjidhjet e veta, kom qef mi lom pakës më mundu dhe i sambrin të zgjidhja, sepse gjithë mund me adhon zgjidhje në gaqme, nuk është mirë. Edhe unë besojnë këtë faktin që fmit duhet mi lom me gabu, për me mësu, mirë, po në momenti kër ata gabuen edhe dëshprohen, ti duesh më kona aty prezent. Nuk jam si, për shembull, nana tona, që nga kanë thonë prej gabimeve tona, duhet më mësu. Unë menoj që e pjesë është shumë, nuk e di, për ditën e sotit është shumë gabim, nështë ta me neve ka funksionu deri dikon, për sot nuk funksionan. Kështu që me vajzat më nona më konë, najherë nana, najherë shoqe, najherë i injëroj, në situatet dhe duesh me injëru, duesh mu bëkëshe se ki po, nëse nuk është shumë serioze, sepse e dim krejt që se cili prej neve jonë fazat cilat jonë caktu me që kemi bo dosene, edhe dikur ato është mangën, harohën, edhe vetë nuk i zgjedh ti mu. Për mu është shumë rëndësi me dhonë një shembull ma shumë se sa fjallë. Në me thonë fjallë nuk janë qaq me rëndësi, sa është shembulli me rëndësi. Ata që ata kanë me përcjell gjithmonë. Sa do që i rebelohen, në fund gjithmonë kam ju kujtu që ka kam pa. Cila është një qëtë që afje dhanë gjithmonë vajza? Vashtu që ke qepë me shkua dhe ato në basa saj që i ke thanë ti. Në është atë reguve që nuk më është shpesh herë në është edhe me ndiku shumë të kë një situatet aktume që ka ndodhë për to, po një këshqit që ke qepë ju për në vajtë. Për vajza, du me thonë edhe për se cilin gjenerat e re, shumë e re që po rritët, kisha dash me ju thonë me qenë sa ma shumë vetë vetja, zgjedhjet e veta me pas kujdes qyshpi zgjedhin, pastaj që ka shumë me rëndësi, me ditë me respektu vetë vetën, me ditë me qitë disa kufi, me ju ndërtu ato kufi, me ndërtu një panvarësit e fëmija, mu mësu fëmija me qenë i panvarën, edhe më rrit me idejnë që duesh më konë e panvarën, sidomos për femrat, dhe me thonë kjo është për mu arritje, nuk është për mu arritje nëse i ka krejt 5 në shkollë, sepse në 15 landë kërkush nuk mundet me qenë shumë i mirë. Mi afton më konë e mirë, po adin për mu është mi aftu shumë personalitetin edhe njerëzin me pas ma shumë dërtume. A ke pas fështirë që të pjesë me punu ma shumë e vajza? Shiko, është shumë vështirë sot me punu me fëmijë, sepse në ditë të sodit nuk është influencë më nana, familja, ose vetëm nana dhe familja, janë influencë shoqënia, janë influencë rrjetet sociale, ka influenca kulturave të ndryshme, nuk janë më fëmijë tonë vetë shqiptarë, janë të influencum edhe prej nacionaliteteve të ndryshme dhe prej stileve tjetnave të ndryshme. Kështu që kur e marë parasysh që ta, unë e mundona gjithmonë me qenë e updated, me qenë një hapë për para dhe me pa qysh për lëviz bota, sepse nuk mund është gjithmonë më kohën veç kritik. Do është mi pranu ndryshimet edhe qashtot. Do është mi pranu disa ndryshime, do është mi spjegu disa ndryshime, do është mi apat meta disa ndryshimeve, kështu që e në fund ditës, prapë është koha ku fëmit kanë me zgjedhë vetë. Ti ki me kalëzu që ka është mirë edhe keqë, po najherë, naj fëmi e zgjedhë dhe më konë keqë. Kështu që aty kur nuk i dihet. Kjo është pak fatë, pak mundë. Të regove që vinë edhe vajzat fitness me ty, a kam pa ty si model që po duke shka që bukur me kështu dy vajza, ka ndasht edhe ato mu bosit e a është që i ke marti? Jo, absolut, asë njëherë nuk ja kom imponu.
Dhe më thonë, bile, muj me thonë që shpesher njerës më kanë vetë pëse ka ona dhe tjara nuk po vinë në fitness, sepse kanë qenë në shta t'ludhëna për shkullës. Ka pas shumë faktur që nuk kanë do është më ardhë, deri sa e kanë vendosë ato vetë më ardhë. Ka pas sporte ndryshme që kanë do është me shku, dhe më thonë, ka pas kohë kur kanë shku, kanë pas kohë kur kanë pauzu. Ka qenë mirë, veç mi marë shambuj, ato me fillu, edhe tash dikun kanë me pëlqy, ose s'kanë me pëlqy, o na fatë gjatë me bo. Mirë po fatë mirësisht, këtë herë kam përcjellë shambullin, edhe një ditë prej ditë veç vetë kanë lykë me ardhë. Njëherë ka fillu prej kaonës, prej të madhes, ku ajo e ka shprej dëshiren, edhe dikur mas një vjetë e dyë ka shprej dëshiren dhe kje e vogla, dhe o shumë interesant, janë shumë entuziaste në këtë aspekt. Gjëtë që po më bëmë pak edhe mu më befasu. Ka njëherë edhe në befasona, sa mirë ka funksionu kjo pjesa që e thash ma herët, kanë me përcjellë shembullin, sepse fjallës kanë mindi gjukorë. Kaltina sot nga të regoj edhe më shumë për vetën. Nga të regoj disa anë të personalitetit, ashtu edhe pjesën shpirtërore. Këta e kemi përgadit ka një qaj, masi veç është koha eftoft, edhe është koha për qaj në tash. A të përqenë ma shumë vera, Adim, një qëfar personë e? Unë jo ma shumë person që më përqenë vera, ma shumë përqenë nështë ta koha e mirë, mos me pas shumë tesha veshën, se edhe vetë jam pak ma që si kletovna, kur duhet mu vesh shumë trash, që që verën e preferoj, po verën, pram verën e preferoj, edhe ma shumë po ki zgjedi me shku, dikon, me shetit, pakës, për pushime, edhe ta që kemi bo shumë shpesh, përshkojmë shdo vikend, kështë që e më pëlqen vera. Përveç fitneset që të njohin shumë, i ta që nga të regon për Kaltrinën, për shambull, që ka i pëlqen Kaltrinës me bo jashtë fitneset? Kaltrinës, do me thonë, mu më pëlqen mas shumë të me ndigju muzikë. Qëfar pëlqen? Më varë qëfar disponimi jam, do me thonë, nuk është që e kom veç një zhandër, mirë po mu i me kombinu, jam e hapu në disa zhandre. Më pëlqen shumë me pikturu, do me thonë, krej që ka ka të bëj me artin. Artin fascinon me një farë mënyre. Më pëlqen me uftu gjatë othimeve me pa kultura të reja, me pa shtete. Cili vend pëlqen ma shumë të që ke qafë, sa do që përmendet një uftim, në është ta që të shkon me një... Gjithmon që e ka tik. Zakonisht kom qef mindru. Mirë po ka raste kër e kemi vesh një mundësi me shku dikën, që nuk mund është me mëri me shku nështëta me një vend ku e ki planifiku ma herët. Unë më i me thonë prej krejt vendeve deri tash ku kom udhëtu, Italia e ka gjithmon një tik. Në me thonë, sa herë që donë me shku dikën edhe se din ku me shku, ose e ki problem, zgjedhe po, Italia është gjithmon opcion shumë i mirë. Në thime njëri nuk shkon veç me nështa me hecë rrugëve, po aty edhe përjeton gjona, dhe me thonë mu më pëlqen shumë me përjetu. A të pëlqen nështa, më kumë pak nështë në atë kulturën e ty një? Nuk kom qef me shku bashën këtë pjesën komerciale, ku shkojnë krejt turistat. Më pëlqen pak me hi nështa në përdo restorane shumë atë, i është amat vjetra, masi veç e përmenëm Italinë. Më pëlqenjë këto në për rrugica, ku halat gjyshet kam bu pasta, ku ti ki hangër diqka bashkë autoktonet venit. Kjo pjesë më pëlqenë shumë. Gjithashtu më pëlqenë natyra, më pëlqenë me ledzu, edhe pse kove të fundit, veç rajnë nëse thamë kom ledzu. Mirë po ledzimi në një kohë tjetës teme, ka qenë pjesë shumë e ofërt me shpirtin tem, tash s'po kemi shumë ko mu marrë edhe me ledzimin. Tash edhe përshka Google-it, pi marim informatat shumë të shpejta, që ato informatave që përna duhen, po kështu mu futën diçka ka dalë ka dalë, ato pe kemi një qështje kohës, dy qështja e kësaj pjesës që tash nga kanë mësu me marim informatën shumë shpejt. Kjo është Kaltrina, do me thonë, jashtë fitnessit, këto i ka hobi, me qëto knaqët. Nuk jam shumë nështa kërkuse, se me mnina i kush kështu e ofër të jam, ja, kur të thëmë, nuk jam qaqë kërkuse, e di që të ti si e kërkuse, jo ti e shumë kërkuse. Ok, i kërkoj, unë e menoj që janë gjana një personit njerit që e kam rinë nështa një nivel, dikon njët edhe të mandi i kërkesat janë, për mu janë shumë thjeshta qëto që i kam. Për shumë, për qëfar kërkesa ke ma shpeshte? Me uthtu. Okej, të kosh në është ta rembrinje një pikë të qëtës që të të mja plëcu dhe vetit disa dëshirat. Vetës dëshirat, po. Përveç se jam nënë,
Unë i kom edhe nevojat e mija personale si kaltrin, si individ, cilat andra veç vazhdoj minjek edhe asnjëherë nuk më nal kjo pjesa amnore. Do me thonë, është mirë me kalu kohë kualitative, sepse sa ma shumë kuantitative që ki me kalu, ajo është humbje e kohës. Kështu që me si cilin sen, kom qef kualitative, nuk kom qef me qenë kuantitative. E përmendet e ushimet ku tregova që të pëlqen ashta me vizitu vendet që janë më të vjetra, më tradicionale, kështu po, a të pëlqen gjërat e shtrenjta. A ke qef kur të ki diçka me pasu shtrenjta, nuk është që ki problem? Kur të vjen te veshja, do me thonë, nuk është që nuk e kisha preferu të shtrejt, mirë po gjithmonë e preferoj ato që ka mu i me mri me bo vetë. Kurse kur vjen të pjesa e ushqimit, kur vjen të pjesa që duhet diçka mu pagu një muzei, ose një diçka me po që posedon qaj ven, e atyre për ato gjithmonë kursejmë pare. Dhe thonë, mas pare e zgjedi me shku me një muzei, sa me ble një par pantola ose një bluz. Kështu që senet e bukra gjithmonë i du. Edhe nuk e di a ka dikush që nuk e do në shtrajt mirë, bukur, firë, mirë, po gjithmonë shkojmë drejt asaj sa mund është me mri, me pagu për vetën tonë e qaqë. Po, na tregove që qka të pëlqen me bu, po qka të irritan? Kër vim të irritimi, në fakt, shumë gjona nuk më irritojnë, jam e përmbajtun, jam e durushme, mirë po, jam shumë e ndishme, do me thonë masi edhe përjetojmë në këtë kohë edhe këto dit rrenat, manipulimet që jënë bërë shumë të shpeshta, do me thonë po vijin prej se cilës anë rrenën kur dojnë me pështu me rren njerëzit cilët për shembol kërkesën ose ankesën nuk e tregojnë primarën për gjithë mund të tregojnë sekundarën këto jënë gjonat që mu mas shumë të miritojnë në njëtë gjonat e pavërteta ose edhe një person i pavërtet për ndërlidhi gjithmonë me një person sepse materialisht kur gjo nuk më bën nervoz gjithmonë më bën nervoz diçka ose miriton diçka që është i gjallë e kush është i gjallë njerëzit prapu i me thonë që ky irritim nuk më vjen falni ky irritim nuk më vjen prej njerëzve shumë të lartë sepse tash mu e na mësu me po kësi gjona. Mirë po është shumë e dhimshme kër djemë prej njerëzve të ofërt, prej njerëzve që nështë ta ki dhonë shumë edhe ki marë pak, ose të njerëz që ki po asë priqëmërit e mdoja, edhe në fundi është gënyë. A të ndodhë kjo shpesh, se zakonisht personat që e nështë edhe ma të ndjeshme edhe bojnë shumë për tjertë, kanë qefë një farforme me pas një t'i kujdes dhe ata persona për ty, po a të ndodhë që mos më t'a këty me t'një të në mënetë? A e din qka është shumë me rëndësi. është me rëndësi që edhe nëse e banë, priqëmërit mi pas shumë dëvogla, edhe që atëhere nuk vijem deri të shgënimi. Po ndodhë që ka, do me thonë, përbalje me kësilë e njerëzë, mirë po sa ndikujnë tashtë e une, është shumë pak. Edhe mu i me thonë në një anë tjetër, asë nuk i lejoj me ardhë diri që aty. Dhe me thonë tashtë jemi me një pjesë, me një zhvillim personal, ku mu nuk mri ndikush me ardhë dhe me t'i thy ato kufitë dhe barjera që t'i kinë dërtu me vite. Tash është pak e vështirë me ardhë dikush me të mashtru, me të manipulu, edhe pse, ndodhë që ti nuk mund është me qenë ma manipulator se manipulatori, e kuptojnë shumë vonë. Kjo, unë e menoj që i ndodhë si cilit, mirë po në varë që është ti ki me përgadit vetën, edhe kur ndodhë që është me reagu ose që është mu me te kalu. Po për kafshtë, sa i do në kafshtë? Për kafshtë, Përkashtë jam shumë ndishme edhe i du shumë, nuk e din a ka në e kafë që nuk e pëlqej, edhe gjithashtu jam rritune me qenë. Prej të vegjel, babi ka pas qef edhe i ka do shumë kafë, vlau, kështu që kaltrina o rrit me qenë. Po, pas taj këm kanë lindë vajzat, kër i kam bo ka 2 vjetë, Dhe me thonë, edhe unë e kom pasë qafë mi edhe njëjtën knatësi, nështë ta që e kom përjetu edhe vetë. Njëjtën ko,
ato nuk e ka njoft atë knatësi, nështë ta mas pari i komarë për veti atë qenë, ma ndej edhe për vajzat, kështu që kena lujtë krejtë së bashko. Do me thonë, qenin e parë e kemi pas, pas ta e ka ngurë dhe kemi marë dytin, edhe mas dytit mo nuk kemi dashë, sepse edhe s'po kemi ko, edhe në anën tjetër shumë obligim. Mirë po, me pas ko, jo po kisha marë dhejtë, kisha mu shpinë. Ndyrit shumë që ndarë një kjesë tjetër tjetës tane me neve, disa rëfime pak ma ndryshë, po nuk kemi ka me ike dhe kësaj pjesës, atre e nga të rëkon të asha kanë fillu për gajitit për kampionat, ose që shpo shkojnë, kur kanë mumbajt? Po, kam fillu, kemi fillu mu për gajit, dhe me thonë, unë e kam fillu që disa muj, mu për gajit, unë për gajit në asi vjetë për vitin e ardhshëm, dhe me thonë, është e gjatë si proces, në prill besojmë që do të mbahet kampionati, pastaj rënë garat evropiane dhe botëror, po shpresoj që si vjetë kome marë pjesë. Është proces shumë i gjatë, edhe është proces i kandshëm, është një rrugëtim që nështë ati lufton veç me vetë vetën mas pari, garon me vetë vetën, e fiton vetë vetën, e ma ndihën veç edhe 5 minuta në skenë. Dhe me thonë, për kritë këto muj, nështë ta gati një vjetë, ti punon për qëto 5 minuta në skenë. Mirë, po në anën tjetër, që ka duhet me ditë njerës që ti, dhe me thonë, garon me vetë vetën. Kjo është shumë e fështirë. Cilat janë nështë ta disa regula që do të mja vendosë të vetës, për mi një përmbaj që atyjnev që për me arri qëllimin tonë? Regulat janë disiplina, mënyra që shushqehësh, dietat, dhe me thone për cilë dietën cilën ta ban trajneri për trupin tënë, ushtrimet, dhe me thone, kjo ka shumë faktor cilë qojnë deri në përfundim. Ushtrimet, pas taj dietat shumë të fështira ka fundi, dhe me thone, dy mujtë e fundit veç ndalohën krejt karbohidratet për thujse, je pak ma naltë në proteina, po ushqimi është shumë i mangët, edhe kjo është sfida, që ajo është gara me vetë vetën. E të regove që prej punës dhe bjajnë përgatit, a ka një rast kur të shkonë menja me përgatit një diqka, për kujto që jenë dietë dhe janë dalë vetës? Ka shumë raste, ka shumë herë edhe kur kaloj diku në për rrugë dhe era, dhe me thonë lakmaj, mirë po dieta shkon për te i lakmis, edhe që ajo është prapë po thonë, po këthejnë atë kjo pjesa, ti po garon, po lufton me vetën. Kur ti mund është mi aqit do limite vetë vetës, e kur vjen punat e mbjetesat e ushqime, atëherë dje që mund është në se cilin sen me funksionu perfekt. Ka raste kur më vjen me hi me ble, edhe me përgadit, edhe më knashtë të përgadit, mirë po e di që one që ka duhet në hangër është mish, orez, patate, naj peri me brokli, do me thonë, te one duhet me, nuk duhet me vetë qka s'hanë, po vetë qka hanë. Qka hanë, jam vetë produkte dhe që ajo është krejtë me tonë. Në menyn ta me hinë veç vetë produkte. Kartinë po të falenderojna shumë dhe po të urojna shumë suksese, ishte shumë knatësi kjo bisedë për mu. Faleminderit, faleminderit që keni gjetë kohën, faleminderit që më keni zgjedhë mu. Shpresoj që emisioni kam ju pëlqy. Të dashur shikues, po shpresoj që po kaloni çaste të bukura me fundjavën këtu në televizionin Dukagjini. Është koha për një bisedë tjetër, së ftuar e kam eshin një shpesh në një format tjetër këtu në televizionin Dukagjini në Debat Plus, po sot është bashkë me mua këtu për të diskutuar rreth karrierës së tij dhe jo çështjeve aktuale politike. Sot bashkë me mua Visar Miri, Visar Mirserdhë. Mirë se jeni falëndeshëm. Sot do t'jemi më të qeta, nuk do t'diskutojmë po, gjëra politike, më relax, je mirë me disponim, si po, janë fundjavat për t'i zakonisht? Po, kryesisht më ndona fundjavave me najt pak ma shumë ka shpia, me kalu ma shumë kohë me familjen e kështu, edhe pse nga njëherë ka edhe angazhime edhe gjatë fundjavës, po kryesisht më thonë është tazëm shkoj me djalin e vogël në futbol, e këqyri që shpëllun, gatuin shpi, dhe më thonë merën pak me punë të shpis që mungojnë gjatë javës, e kështu më da. Në të në përgjithsi mundosh me akushtu familjes, atë mirë kuptojnë krahas angazhimeve të shumta që i ke?
Po, edhe pse, do më thonë, gjatë jetës kom pas intensitet të ndryshëm. Dhe të shumë kur kam qeni angazhum në lëvizje vetë vendosi, kom pas shumë apako. Pa të kecështë edhe ka qeni periude gjatë kohore, kur kom mungu shumë. E tash mundohem pak edhe me kompenzu të me thonat mungjes, kështu që mundohem me najpak ma shumë shpesë e sa që ndohë zakonishtë. Jeta e visarit para se të futej në politikë. Si është ai momenti që vendose me qenë pjesë e skenës politike dhe jeta para saj? Po tash, unë gjatë tërë jetës një farë mënyrë, se gjatë jetës madhore, dhe të shakështu, kam qenë pak ma interesum të shkencat sociale, pra, të shkencat politike, të sociologjia, nga pak filozofia, kështu më radhë. Edhe këto pastaj më kanë tërhjek, dhe më thonë, me shiku skenën politike në përgjësi, aspekt në vendimare, se angazhimit, fillimisht, pak ma ndryshe, dhe momenti kur kom marë vendim, ka qenë disi si kur një loja mendimi i pjekur në kokën time që në base do të duhe që ta kisha një angazhim shtes krahas gjërave tjera që i bëjshë atëherë. Edhe pa ta fillu angazhimin me rjetin e aksionit për Kosovën, kanë, e cilja ka qenë një organizat para lëvizjes vetë vendosit. Dhe më thonë, aty jo më angazhu në vitin 2004, ka qenë pas në gjarjeve të marsit, dhe më thonë, të vitin 2004, në vjesht të 2004-tës, dhe pastaj në vitin 2005, ajo u shëndru në lëvizjen vetë vendosje, pjesa tjetër është histori, besa e dini. Po, në përgjithësim, unë ka tërhet gjithë kjo, ka interesu, në më thonë, zhvillime shëqërore, mënyra që shfunksionon shëqënia, pse njerëzit votojnë një anës, një anë tjetër e kështë më rallë. Angazhimi i drejt për drejt politik, ta jep një, si më thonë, një dimenzion tjetër, të njohuris për atë se çka për çka lexon edhe për vojave që i ke pasur si individ. Do thotë kështu ka filluar pastaj zgjedhjet parlamentare të vitit 2010, keni qenë pjesë, si kujtoni atë kohë? Po e ka qenë një vendim këgja kështu i vështirë për lëvizjen vetë vendosje, sepse për herën e parë kërë e mi futë në zgjedhjet nuk e kemi pasur për vojën fare të aspektit të ndërtimit të një partije politike, funksionale, të aspektit elektoral, të mënyrës që shfitohen zgjedhjet e kështu me radhë. Edhe në vitin 2010, na e patëm bën një vendim që ma vonë kemi pa që ka qenë pas edhe i gabuar, që lista e deputetëve të jetë si pas alfabetit, e jo si pas preferencave partijake. Pra këto e patëm marrë një lëjkështu vendimi që me bo matë letë për pëllimin e listës, sepse pas taj si pas alfabetit nuk ka ankesa, është mënyra e renditjes. Mënyra renditjes është objektive, dhe më thonë që si që ki emnin e do bjemnin, që ashtu edhe renditjes litë. Po kje pas taj në pashka këtu probleme, për shambullune që kom qenë një prej aktivizve, shumë aktiv të lëvizve në ndosje, menzi se jam fut në kuvend në Republikës Kosovës, ka pas shumë aktivist të lëvizve në ndosje, pra të shquar dhe që kanë qenë prej fillimit, si Gjelal Svejtla, për shambull njëre për të ministri aktual, të cilë nuk kanë arrit më fut listëm se kemi qenë shumë poshtë listë. Pra, une numrin e kom pas në herën e parë 106. Edhe me nëzi që kam hy në kuvend në Republikës dhe ju kujtojnë grupi parlamentari që vizë vendosi atë bot, ka qenë kryesisht me A. Do me thonë vetëm, më zgabosha, vetëm 4 persona nuk e kam pas emrin me A. Ka qenë Flerin Klasnici, Recep Selimi, Liburna Liu, Glauko Njub, sa më falë një 5, edhe Visari Meri. Këtë tjerë kanë qenë me A. Më fillë e ma leta, si pas alfabet. Votosh në ata 5 të partë dhe... Kështu që... Dhe ke pritë që keme qenë? Keme fitu dhe keme qenë pjesë si deputet në kuvend atë ko? Po, të them kështu po, këm pritë sepse ka pas një angazhim pak matë malë, dhe të thësha të aktivistëve, antarëve, të lëvizjeve të ndosje për emrat e caktuar, të cilë natyrisht ne mendonim që duhet të jenë pjesë e kuvendit pa tjetër. Edhe kjo pak kjo e ka mundësu, në fakt, mendojën e zgjedhjen time, sepse në atë kohë, do në zemë nuk është se kemi qenë të njohur shumë. Pra pjesa dërmu se lëvizve në ndosë si emra nuk është se kanë qenë të njohur për publikun e që me preashtim në baset të Zotit Kurtit, të Recep Selimit, nga UÇK-ja, kështu me radhë. Dhe pastaj kjo pjesa tjetër kanë qenë aktivist që i ka njohë lëvizjeve të vendosje, po jo fort të publik. Dhe kur jemi fut për herë të parë në kuvend, e di që kjo ka qenë edhe një përvojë jashtëzakonisht interesante, sepse nuk është se dinim shumë. Dhe më thonë për mënyrën që funksionon kuvendi, për mënyrën se si duhet të bëjmë opozitarizmin e kështu me radhë, dhe ka qenë pak një farë kështu ndërtimi të pa të boqë, thëj. Po në anën tjetër, mendoj që ka qenë edhe shumë e dobishme dhe fatkecisht nuk është ndjek në tërë kohën si kurs brenda lëvizjes vetë vendosje, sepse mendoj që lëvizja vetë vendosje po të ndiste logjikën institucionale pak më mirë, do të kishte me qenë shumë e pregaditur për qeverisjen sëtë. Do të preja taj kohë
veç se nuk e ka ndjek ashtu siç duhet. Po mendon hapa që është dashme i marr për me arrit me qen pjesë qeverisë. Po për shembull në ngurim gati se të pashpjegueshëm të disa persona që mos më e njoh këtë anë të politikë bërjes. Pra lëvizja e vendosje ka qenë si një farë kështu nga kolektivit, thama shtu i aktivistve të cilë politikën e kam pa jashtë institucioneve, jo brenda institucioneve. Edhe e di që edhe kur kam qenë, dhe me thonë, në mandatin e parë të lëvizjes e vendosjes, kam qenë kryetari grupit parlamentar, e shihja që edhe të deputetët kjo interesim nuk ishte i të njëjtit lloj. Pra kishte një farë, ku ta diju, neglijence për me kuptu jetën institucionale, dhe mendoj që një pjesë e konsiderueshme e qëndrimeve politike të lëvizjes vetëvendosje ka ndarë edhe për shkak të mosdijes ose moskuptimit të mënyrës së funksionit të institucionit. Dhe që po shihen domethënë edhe sot në qeveri, fatkeqësisht është që edhe sot ne po shohim që për çdo ditë po i mësojnë disa gjëra të reja. Dhe kjo po shkakton pastaj probleme të mëdha se kur të ki pushtetin nuk ka mirë me qenë pa përgatitur. Po. E periudha kur jeni emëruar si kryetari lëvizjes vetëvendosje, keni mundu me i bo disa ndryshime që vetëse i keni vrejt në atë kohë? Po, ajo nuk ka qenë, dhe me thonë, ka qenë si kështu një nisme e kolektivit, të atë përzame, disa njëzë, jo vetë me imja, që t'i bëjmë, dhe me thonë, disa hapa më të rëndësishëm në ndërtimin organizatës, strukturimin e saj, zgjerimin e saj, kështu me rallë, të partijës politike, të ashtë të qujë, se ashtu ka qenë, dhe po ashtu gjatë kësaj kohë, sa kam qenë në kryetari lëvizjes vendosje, jemi përballë po ashtu dhe me një prej protestave më të mëdha që ka pas lëvizja vendosje deri atko, pra protesta e gazit lëtësjels, pas e bashkëpunimi me aliancën dhe nismën, protesta që i bënim jashtë kuvendit e kështu me radhë, dhe këto të gjitha kanë qenë ta që ishtu një sfidë dhe madhe me cilën është dashë mu balafaqu, dhe të cilat kanë pas një farë ndikimi këgjat madhë në mënyrën si ka funksionu lëvizja vendosje atko, edhe me po ashtu me të them kështu të reja që i mësonin për çdo ditë, sepse ishte hera parë që kishim një bashkëpunim pak ma të ngjeshur e ma të regullt me parti tjera politike. Dhe në këtë drejtim, pra dhe ajo e mërë të një konsumant të një pjesë të kohës diskutimit, dakordimit, të kështu më rallë. Diçka tjetër që ka bërë bujtë të madhe, ka qenë edhe dorëheqja juaj nga posti i kryetarit të lëvizjes vetëvendosje. Pse irdhi deri aty, si kujtoni atë pjesë? Po kjo periudhë pastaj ka qenë shumë e vështirë, dhe më thonë prej vitit, ka fundi vitit 2016 e deri në gjatë vitit 2017, gjatë tërë vitit, për shkak të disa problemeve, konflikteve të brendshme, që ishin ma shumë konflikte konceptuale në kuptimin e asaj se si do të duhet të ndërtohej lëvizja vendosje, cila do të kishte me qenë almja e partisë, kështu me radhë. Dhe në këtë drejtim, pra, këto dallime konceptuale, prej atyre organizative, dhe atyre politike, e kanë shkaktu një qarje të madhe, dhe të të quja kështu, në mes të tre njerëzve të cilët e kanë pas gati se barën kryesore, peshën kryesore, përgjegjësinë kryesore për drejtimin, organizimin lëvizjes vendosje, që kam qenë unë si kryetar, Zoti Kurti, dhe Dardan Malliqaj si sekretari i organizativ. Dhe kjo qarje pastaj e ka shkaktu një problem të madhë të cilin une më fund kom vendosë që me e të zëmë me e shpërfaqë në publik edhe për mes dërheqësime. Pra si një loj alarmi që lëvizja vendosje nuk është duke ecë hapave dhe rrugës për të cilin ishim dakorduar dhe të cilin me ndonim se do të duhej. Dhe për plasa kryesore ka qenë në mes të asaj nëse lëvizja vendosje do të duhej të bëj parti funksionale me strukturat e veta, me demokracitë brendshme, ose nëse lëvizja vetëvendosje do duhet të mbetej sikur ajo e fillimit. Pra një lloj grupi i njerëzve të cilët nuk kanë përgjegjësi formale, po kanë shumë pushtet jo formal, dhe të cilët marrin vendime për të cilët nuk kam qenë dakord, sepse natyrisht që rritja organizatës dhe mundësia për me arritë suksese elektorale nënkuptonte edhe hapje e demokratizim të organizatës brenda. A ju mungon si subjekt politik? Lëvizja vetëvendosje? Shet, ashtu një jam shumë kritik, të më thonë, për lëvizjen vetëvendosje edhe politikisht, gjë që nuk e kam pasë gjatë tërë kohës, mendoj që lëvizja vetëvendosje ka bo një, të thëmë kështu, një stërthjeshtëzim të problemeve komplekse politike, e të cilat qarta zi përshihen që nuk kanë qenë të qëndrushme si qëndrime. Të më thonë, pas një prej të regati, se përshihet që në qeverisje nuk është duke u zbatu. Disa pëse janë të pas zbatushme, disa përshkak se thjesht janë braktis nga lëvizja vetëvendosje.
Dhe unë shpesh e thëmë që, dhe më thonë, kritika që më është bo mu dhe tjereve, që e kemi braktisë, ose e kemi lëshu lëvizjen vetë vendosje, do duhet të bëj dy fesh ma shumë të ashtë Zotit Kurti dhe tjerve, që formalisht kam bet lëvizjen vetë vendosje, për e kam braktisë atë si koncept. Dhe më thonë se qeverisja lëvizjen vetë vendosje nuk ka kur që të bëj me qëndrimin politik të lëvizjen vetë vendosje si parti, edhe si subjekt politik. Kështu që nuk mungon në kuptimin angazhimi politik, natyrisht që e konsideroj të vlefshëm edhe sot. Po nuk mungon çaj lloj angazhimit politik, sepse unë mendoj që në Kosovë ka qenë gjithë të domosdoshme, po bëhet për herë më e domosdoshme, që partitë politike të jenë shumë të kujdesshme në atë se çfarë premtojnë, dhe të jenë jashtëzakonisht të vendosura në zbatimin atyre që i kanë premtuar. Pra kur je shkujtesur në premtime, zbatimi pastaj ose mos zbatimi është gati se domosdo. Sepse nuk mundesh me izbatu. Prandaj unë deri diku e vlerësoj opozitën sot në këtë pikë, veçanërisht Lidhën Demokratike të Kosovës për shemb, të cilët janë të kujdesshëm në ato që i premtojnë, sepse po shpresoj e kanë për një mend që të izbatojnë ato. E jo sikur lëvizja vetë vendosja që e premtonte parajsën e në fakt nuk bën asgjë përveç se e vështirëson jetën e qytetarëve në të sotmen. E dyta që është shumë e rëndësishme edhe ku dallon për shembull qendrimi i politikës sot me lëvizjen vetë vendosja e dje ose me visarkën e djeshëm tash kështu, është që përgjithsisht lëvizjen vetë vendosje politikë bërin e kemi pa si armicim. Jo si kundërshtim. Pra kundërshtimi politik natyrisht duhet me mbetë. Partitë politike kanë qëndrime të ndryshme. Po kjo nuk do të thotë që duhet të më shëndru në armiqësi. Pra jeta politike, po edhe jeta shoqërore në përgjithësi ndërtohet përmes kompromiseve. Jo përmes luftës së vazhdueshme derisa të zhduket pala tjetër, sepse kjo nuk ka kuptim pastaj. Kjo e rëndon kogja shumë kohezionin shoqëror. Edhe mendoj që partitë politike e veçanërisht ato që kanë pushtetin në këtë rast lëvizja vendosje, kanë përgjithësinë që këtë polarizim shoqëror ta ndalin dhe ta kthejnë në bashkëpunim me kohezion shoqëror. Gjë që fatkeqësisht nuk po e bën lëvizja vendosje dhe mendoj që kjo ka më shkaktuar shumë ose po shkakton shumë probleme në jetën e përditshme. Kështu që në këtë drejtim kur mbyt formalisht a mungon angazhimi politik, e pranoj që po. Kur mbyt realisht a kisha pas dëshirë me qenë sot aktiv politik, do të thosha jo. Nuk do ishte të rikthy. Pasë rikthehem, nuk e di, nuk e preashtoj, po aktualisht jo. E tek vetëvendosja do riktheheshit apo jo? Te vetëvendosja jo. Në ndonjë subjekt tjetër politik. Pa i kapitull për mua është mbyllur, tash kam ide tjera politike dhe natyrisht që nëse këto muj t'i gjej dikun tjetër, do ta mendoja. Po mendoj që jam i angazhuar politikisht kuptimin e debateve dhe analizave që i bëj e komentimeve politike. Kjo është një lloj angazhimi, domethënë. Po padyshim. Po me anëtarët që janë tash pjesë e lëvizjes vetëndosje, ke raporte shoqërore kështu jashtë politikës me ndokënd? Ju kanë bërë? Fatkeqësisht jo, sepse domethënë ka pasni them kështu unë po e quaj vendim kolektiv politik i lëvizjes vetëndosje, mbasi nuk është ashtu. Po mua më duket ashtu. Që të mos komunikojnë më me neve që kemi dalë. Pra janë ndërprej gati se cilat kontakte. Nuk është se nuk kemi kështu përshëndetje kur shihemi në rrugë me disa prej tyre, po me disa prej tyre që i kom pas edhe shok të afërt, në fakt nuk ka as përshëndetje në rrugë. Do të thonë për shkak që ata nuk flasin, jo pse unë kam ndonjë hatërmbetje. Dhe kjo po mendoj është përfaqë pak këtë mentalitetin e lëviz vendosje që unë e quaj gabumsat të armiqësimit. Do të thonë se si jemi neve të armiku ynë. Do të thonë si jam armiku juaj, po si jemi më bashkë. Pra se cili ka të drejtë mos më pajtu. Po kjo nuk e bën njeriun as armik as të kesh, pse s'po pajtoj. Dhe duhet të ishte ky vendim i tyre personal apo po mendon që bazohet në parti? Unë mendoj që është edhe vendim politik. Pra i partisë, i kreut partisë, tash ka qenë një person që e ka propozuar, ka qenë disa persona që ka marrë këtë vendim, të nuk e di. Po unë mendoj që është edhe kolektiv, sepse është e pamundur që të gjithë prej tyre mos sillen në mënyrën e njëjtë. Pra natyrisht kur kam qenë pjesë e lëviz vendosje, nuk i kam pas marrëdhënie të njëjtë me secilin. Po. Me disa kam qenë më të afërt, me disa kam qenë bashkëpunëtor, po jo kush e di çfarë afërsie është nore. Po tash secili për tyre mos i mënyrën e njëjtë, kjo tregon që ka një lloj organizimi vendimi të përbashkët aty. Përndryshe disa do ta kishin qasin tjetër, disa tjetër. A ke kërkuar ndonjëherë ndonjë spjegim të themi prej ndokujt atë pse po ndodh
në këtë mënyrë ose pse ke qasje? Jo se e di pak çfarë funksionon lëvizja e ndos. Domethënë e di shumë. Edhe kësaj rasti, na kemi pasur raste të tilla edhe më herë, domethënë ja kemi bëu para shumë të njëjtën gjë edhe personave të tjerë që janë dalë grupi lëvizje e ndos. Kështu që nuk mendoj se kjo është, domethënë, përgjegjësi e individëve. Unë më shoh më shumë ti problemin te qasja që e ka zoti kurt i ka shik këto gjërave. Dhe insistimi i tij pastaj. Po mendoj që tek e fundit është zgjedhje tyre, unë nuk është se mungon kush e di se sa ta çuaj këtu diskutimin me ta, por e shoh nga pak edhe se sjellje fëminore edhe të pakuptueshme. Pra, nëse për shembull deri dje kemi qenë shok, sot mund ta vazhdojmë një lloj kështu komunikimi normal. Pra po them edhe nëse nuk pajtohemi, edhe nëse kemi pikpamje të ndryshme për politikën. Ka plot njerëz me cilët unë rri rregullisht me cilët nuk pajtohem. Domethënë dhe aktivistë antar televizive në dosje do të kishin bujt me qenë persona të tillë. Po ata kanë zgjedhë mos me qenë, në rregull. A ka ndonjë emër që nuk e kishit prit prej tij këtë çësje? Po shih, tash për shembull këtë kjo ta çuaj kështu grupi i njerëzve. Me të cilët kom pas bashkëpunim të rregullt ditor e shoqërim e domethënë lëvizja e vendosjes ka qenë një lloj kështu ta çuaj partije politike, e cila po ashtu i ka dhënë shumë rëndësi edhe shoqërorizimit. Dhe që më thonë, cili ka marrë për masa për te individit, pra dhe familjet tona kanë qenë të shoqërorizua kështu më radhë. Ta zë me Zotin Sfesla, ta zë me Zotin Libornaliu, afërsia që kom pasën në Albin Kurti një ko, me zonjën ministrën Albilena Hadjiu, kështu më radhë. Do më thonë, me cilë sot nuk kam kërfar kontakti me Zotin Konjuvca, po me kryetarën e kuvendit është pak më ndryshë, se kryetarën e kuvendit ka një qasje tjetër, do më thonë, nuk e kam pas këtë problem asë njerë me të, në kuptimin që sa arë jemi pa, jemi përshëndet, kemi folë si do të kështë më rallë. Dhe edhe ai vendim i partisë, nëse ka ekzistu, unë besoj që ka ekzistu, do më thonë, nuk është zbatu në mënyrë në njëjtë nga gjithë. Pra ka pas disa që e kanë pa ka kuptim edhe që nuk e kanë përfil. Për shembull, kam pas rastin kur nga vdek babai që ka qenë disa muaj, mbase 7 muaj pasi që kam dalë për lëvizjen e vendosjes dhe për të cilin ka ngushëllu vetëm Zoti Konjuvca. Asnjë tjetër për lëvizjen e vendosjes. Domethënë as ngushëllim përmes telefonit e LRM një tjetër. Që mendoj që e shpërfaq pak a shumë këtë lloj mendësie, shumë problematike për mendimin tim. Visa e përmendet që je në sfer tjetër tash i angazhuar politikisht prapë si analist në debate televizive, si po eshe aktualitetin në Kosovë për momentin? A jemi dikon da sjemi? Për, unë mendoj që sjemi, faktikisht, unë mendoj që sëtë Kosova nuk është se ka një qeverisje efektive. Pra, ka një lëjë kështu abstenimi të quaj nga trajtimi i problemeve të cilat e thash më herët janë shumë komplekse, e të cilat kërkojnë trajtim të vazhdueshëm, dhe ka një lloj kështu insistimi të kryeministrit që ta ndërtojnë një lloj qeverisje e cila është e bazuar në një lidhje të drejtë për drejtë që ai do të më kriju me qytetarin, për shembull përmes shpërndarjes së parave për pensionistët, për fëmijët, për këtyre që ai po don me i shit sikur ndihim për qytetarin, po që në fakt nuk po merret me çështje strukturore, probleme strukturore me cilat ballafaqohet sot qytetarin përgjithësi, që ka të bëjë kryesisht me rënjen e mirëqenies dhe fuqisë blerëse në përgjithësi, edhe të cilësisë së jetës për shkak të rritjes së inflacionit, për shkak të mosrritjes së të ardhurave e pagave kështu me radhë. Edhe në anën tjetër e kemi një qeveri e cila ka rrjedh nga një parti që e quan veten edhe sot vetvendosje, dhe cila për çdo herë më pak po vendos vetë. Për shembull në procesin e dialogut e kemi pasur që praktikisht krejt përgjegjësia vendimore si është bartë Bashkimit Evropian dhe në një farë mënyrë kogja çuditshme kemi deklarime nga zyrtarë të lartë qeverisë, sikur për shembull zëvendës kryeministri Bislimi, i cili thot për statutin e asociacionit duhet me e pyet BE-n. Pra për statutin e një institucioni ose një aranzhim institucional i cili do të shndrohet në vendim qeverie dhe do të themelohet në Kosovë, qeveria e Kosovës nuk merr përgjegjësi. Që është kogja çuditshme dhe është formalisht absurde me mendu kështu. Dhe këtë drejtim konsideroj që lëvizja e vendosjes sot në qeverisje, në një farë mënyrë, në vend se ta mbaj atë qëndrimin që e ka pas
me një dos kritike ndaj procesit dialogut dhe t'i përmirësoj ato gabime, cilat ka mendu se kanë qenë gabime procesin e dialogut, kjo praktikisht është tërheq nga vendimarja politike në procesin e dialogut dhe qëndron aty vetëm formalisht. Ndërko që i len tjerët me marë vendime për Kosovën, që për mu është kogja problematike. Po besoj që gjatë pjesëmarjes në debatet televizive, ke pas edhe komentet të shumëta, qoftë pozitive, qoftë negative. Sa ndikojnë këto në rrjetet sociale, komentet? E di që debatet televizive janë shumë të shikuara, po ka edhe komentet të shumëta nga të gjithë. Si pra të komente? Për shumë, do më thonë edhe për shkak të angazhimit politik dhe profil publik që e kom pas, pak a shumë jam mësuar me këtu. Nuk është hera parë që ke komente. Herë që kritikojnë e të shojnë, herë që të livdojnë. Dhe nuk është se më bëjnë shumë përshtypje në kuptimin e asaj se si kom pa për shambull që njerëzit shqetsohën kërë i ndodhë diçka e tjilë. Unë e kom pa që efektin matë malë për shambull kërë ka ta që ishtu një sharje kolektive ndaj diska e që kam thënë ose që kam si kom folë në debat, e shëtë që ma shumë ka ndikim të bashortja ime, dhe dikut e fmitë mi, se sa që ka ndikim të unë. Në kuptimin se mas një kohë dhe më thonë që thonë trashe lëkura dhe boshi mund nga i kësaj. Po jo se cili e përjeton në mënyrën e njëjtë. One nga njëherë bëjnë një lojkështu testi, për shembul, ka emisione kër jam jashtë zakonisht kritik nda i qeverisë, ka emisione kër nuk jam edhe ashtë kritik, edhe shosë si lëviz, dhe më thonë qasja që e kanë kryesisht simpatizant të televizit dhe ndosë i ka shri kësaj. Pra nuk është se për shembul e kanë një person, do mos dëshmërisht për të cilin kanë qëndrim të njëjtë gjithë. Në varet edhe pak edhe që ka pëthu. Prej performancës të ati debati. Kur je shumë kritik, të shojnë gjithë. Dhe nuk është, që e tash du të me bëllë një dalim për mendimin të. Unë nuk kom kur gjohë kundër që njerëzit më të kritiku. Për shamull nuk pajtohet me ty dhe thotë këtë që e kështë thënë kështu, e ke gabim për këtë dhe këtë arsye. Kjo është në regull. Fatkeqësia te na është, e mbase jo vetëm te na, po flas për Kosovën, është që nuk ka më kritik. Ka ja aplaudim, ja sharje. Edhe ky lloj mendimi ekstrem. Jakte. Mendoj që është jashtëzakonisht i gabuar dhe i rrezikshëm e i dëmshëm për një shoqëri. Sepse po të kishte qenë kritika konstruktive, në rregull jam. Pra edhe lavdata kur tjetë, që ta zëm për kryeministrin, le të jetë lavdata konstruktive, në rregull është. Pra racionale. Po jo me asnjë postera babadimri, që është përndojnë deputeteve të vendosës. Se që kjo që kjo mendimi ekstrem, do me thonë që e qënë në superlativ një personi cili është politikan. Ka një herve pro në mirë, ka një herve pro keqë. Dhe në këtë drejtim e ndoj që qëto komentet, një farë mënyre nuk bëhen pa qëllim, sepse qëllimi i tërë është me i dekuraju personat që me qenë aktiv në shprejhje në mendimit të vetë publike. Unë i kësha boftes gjithë qikuzve që të mos qajnë kokën për këto. Pra natyrisht që ta kemë parasysh dhe ti raportojnë nëse janë kërcënime, po të mos qajnë kokën për tonë kuptimin se qa përvendojnë njerës për ty, po të athojnë mendimin dhe qëndrimin e vetë ashtu si që kanë ata. Sepse Kosova e se cili vend bot, veçanërisht demokracia në Kosovë, ka nevoj për njerës më aktiv në politik, e jo për njerës që abstenojnë nga jeta publike, dhe të cilë tërhiqen vetëm në jetën e tyre private. Sarë gjaditës si e angazhuar, pasi që je dhe drejtor ekzekutiv në Institutin për Politika Sociale Musinë Kokalari, si dhe pjese panelin në bitemën e urgjensës organizimit të klasës punëtore. Si po e cë kjo anë tjetër e punës? Po mirë, tashë instituti është, dhe më thonë është të ndërtu gradualisht, po këgja mirë, kemi disa projekte cilë të jemi të ju bo, këto jemi veçanërisht të fokusum në këtë qështjën e të drejtave të punës, dhe jemi në kuadrë të një koalicionit, ashtu jashtu të disa organizatave, jemi pesësh të cilat meren aktivisht me këtë punë në Kosovë, dhe po ndërtojnë një bashkëpunim me sindikatat e Kosovës, dhe po ashtu jemi pjesë, në faktë kemi inicu dhe jemi pjesë e një koalicioni rajonal, pra të gjitha vendeve të Balkanit Perëndimor, të 20 organizata bashkë në siglin e punës e dinjiteshme, ashtu e kemi qujtë, e në të cilin do të kemi aktivitete shumë a shumë vitin ashëm, në mënyrë që ta garantojmë një nivel të caktuar të mbrojtjes e të drejtave punëtorve, jo vetëm për Kosovë, për dhe për vendet e Balkanit, sepse mendojmë që kjo është punëtori i organizuar, pra përmes sindikatave dhe në përgjithësi aktiv në kërkimin e drejtave të veta, është parakushti i
i mirëqenje sociale. Pra nëse ka zhvillim ekonomik, zhvillim ekonomik duhet përkthehet në mirëqenje dhe mënyra më e mirë se si ky përkthehet është përmes punëtorëve të cilët vazhdimisht luftojnë për kushte më të mira të punës. Vërmendë klasën punëtore, tash edhe jemi afër vitit 2024, liberalizimi i vizave. Besoj që po e sheh edhe jashtë pjesëve televizive me shoqëri me këndë që rën, janë kogja të interesuar që me u largu prej Kosovës dhe me kërku punë në vendet evropiane. Si po e sheh këtë situatë? Po tash çështja e migrimit është gjithë çështje shqetësuese. Unë mendoj që liberalizimi i vizave mbase do të krijojë mundësi më të mëdha për me gjetë punë, ta zëm në Gjermani ose në vende tjera të BE-s, për qytetarët e Kosovës, po nuk është se do të ketë kush e di çfarë ndikimi në migrim i cili edhe ashtu po ndodh. Pra ne kemi edhe pa liberalizim të vizave, kemi pas shumë qytetarë të Republikës cilë kanë gjetë punë edhe rjedhimisht kanë marrë vizë pune në përvendet e Evropës perëndimore, e më së shumti në Gjermani, dhe mendoj që kjo do të vazhdoj me një trend gati se të njëjtë mbase me një rritje të numrit. Kështu që migrimi, edhe pse i ka dimensionin e vet problematik për ekonominë, për shoqërinë në përgjithësi, megjithatë mendoj që është një fenomen i cili nuk është lehtë me u ndal. Dhe për të cilin mendoj që ka pas shumë, them kështu, intervenime politike, nga partitë politike, mas shumë të nga vetëvendosja, duke e shpërfaqë ato në mënyrën ose përmes, them kështu, ndërtimit të një pasqyre cila nuk është e vërtetë. Pra ju kujtohet që për shembull zoti Kurti para se marrën pushtet, shumë ka folë se si kur vjen ai pushtet do të ndalet migrimi. Dhe ka marrë migrimin si një prej shpërfaqjeve më të sigurta dhe më të vërteta të keqçeverisjes nga partitë tjera. Dhe tash që është pushtet, e njëjta gjë po ndodh. Dhe migrimi nuk është vetëm fenomen që po ndodh në Kosovë. Pra të gjitha vendet e rajonit e kanë të njëjtin problem. Bile vende tjera të rajonit pas e kanë më shumë se Kosovë. Tasëm Serbia dhe Shqipëria veçanërisht. Kështu që në këtë drejtim mendoj që detyra e qeverisë do duhej të ishte po, domethënë të kujdeset që të krijoj kushte më të mira për qytetarët në raport veçanërisht me punën, me mirëqenien sociale, po, çka është shumë e rëndësishme, me shëndetësinë dhe me arsimin. Sepse jo të gjithë njerëzit që elshojnë Kosovën, elshojnë vetëm se kanë një rrogë më të madhe në Gjermani. Ka një mori kushtesh që janë më të mira në Gjermani e për të cilat njerëzit. Dhe unë mendoj që këtu duhet ta mendojmë seriozisht ndërtimin e një sistemi të tillë shtetëror, të shërbimeve shoqërore dhe publike, të cilat e bëjnë qëndrimin në Kosovë konkurrent me vende tjera. Sepse në fund të fundit qytetarët janë të lirë ta zgjedhin jetën në natyrë aty ku dojnë ata. Po ti duhesh të krijosh kushte në mënyrë që ata të mund të rinë këtu. Dhe veçanërisht të krijosh kushte ekonomike që një pjesë të tyre që kanë shkuar më herët, nëse kanë vullnet të kthehen në Kosovë. Sepse imigrimi nuk është gjithë i keq. Pra ata që kanë migru dhe kanë punu në për botën perëndimore i kanë dy përparësi shumë të dobishme për ekonominë e Kosovës, mendojnë. E kanë një dije të fituar atje si përvojë pune dhe i kanë paratë të fituara në formë të kursime. Dhe ata do të kishin mujtë me qenë investitor jashtëzakonisht dobishëm për ekonominë e Kosovës. Po për këtë duhen krijuar kushte nga qeveritë, aktualisht nga qeveria e Kosovës. Shumë ka folë për mërgatën që lëvizjave të vendosje, e unë mendoj që kur gjithë ka bo, përveç që jo ka marrë votat për me marrë pushtet. Visar Kras, gjithë këtyre angazhimeve që i ke gjatë ditës edhe gjatë natës në debatet televizive, si është Visari në jetën e përditshme? Ke ndonjë hobi që e praktikon me bosh çdo ditë, ndonjë rutinë të përditshme? Kam qenë aktiv në aktivitetin fizik, gati se, jo për çdo ditë, po shumë shpesh. Ka tash një vit që kogja shumë jam pasivizu, dhe po vrehet edhe mpesh, tash më duhet këthejem. Pra pak vrapim, pak palestër, këto janë kryesisht aktivitetet. Verës nga njëherë luaj basketbol, se ajo është sporti që më pëlqen më shumë ti për ta luajtur. Po jo shumë shpesh tash, sepse dorën zemër edhe pak jam moshë dhe e kam fillu mu nga dalsu e mu ljot pak. Sa për hobi, me pas një aktivitet, po. Tash njëri prej djemëve të mi, e ka dëshirë pak ma shumë basketbolin, nga njëherë me të verës me basketbol. Tjetëri futbolin, a? Djali vogël është shumë i pasionum pas futbolit, edhe insiston vazhdimisht që të luaj me të futbol, po unë kur nuk kam qenë futbol i mirë, kështu që ajo është shumë e mirë zonë. Si është raporti juaj me fëmijët, të përmendët që sidomos gjatë fundjavës mundohen me ja kushtu plotësisht kohën?
Po, natyrisht kemi shumë raportet mira, jemi një familje jashtëzakonisht harmonike. Dhe më thonë mundohemi edhe unë edhe bashkëshortja që ta kemi një sparin një ndarje kështu më të barabartë të punëve dhe përgjegjësive për sa i përket shtëpisë, sepse kjo mendoj që është një prej çështjeve kështu më problematike në për familjet tona në përgjegjësi. Nuk po them se ne jemi ideal dhe se kem arrit atë ideal të cilin do duhet ta kishim, po punojmë në drejtim bashkë. Dhe pastaj kohës që i kalojmë se që ja u kushtojmë fëmijëve, tash unë kam 3 fëmijë, vajza ka 20 vjet. Do është praktikisht, domethënë ka një jetë gati se të pavarur nga ne të tjerët, dhe pastaj dy djemt, njëri 14 dhe tjetri 10, të cilët vazhdojnë me qenë kështu fëmijët e familjes, por në përgjithësi është domethënë jetë e mirë. Në kohën kur e kalojmë bashkë kryesisht mundohen pak që me bëni lloj kështu kombinimi në mes të lojës, mësimit edhe rekreacionin, kuptimin e shëtitjeve, vizitave në vendet tjera, kështu më rrë. Visar, kam betë ndonjë synim i paralizuar gjatë karierës të ndë? Kje diçka ende në mendje për me realizu? Po, qka më ka metë marak, që thojnë, është që si kom vazhdu studimet për tej bachelorit. Pra, për të kisha mujtë me ndryshu diçka një jetën time, këtë dhe të ndryshe. Për tjera, pastaj jam këzja kështu më i knaqër. Visar, viti 2023, si ka qenë? Për ty po e përmbyllim edhe disa javë, viti 2024, të shojmë se qëfar do të nësjelë, po viti 2023, si ishte për visarin? Pa, kështu në rafshin personal ka qenë jashtëzakonisht vit i dobishëm. Dhe më thonë, në aspektin e angazhimit në institut edhe në përgjithësi, dhe më thonë, me kohën edhe që e kom kalu e që e kom bëgjat viti 2023. Ka qenë shumë vit i angazhum, them kështu, sepse një farë mënyre edhe si organizatë e shoqërisë civile, po edhe si profil publik, më ka ra shumë angazhu në për diskutime, tryeza e debate që kanë bëjnë kryesisht me procesin e dialogut edhe veçanërisht me marrëdhënjet ndërëtnike në Kosovë, mes komuniteteve dhe përgjithësi mes qytetarëve. Dhe në këtë drejtim pra ka shumë angazhime në kuptimin e tryezave diskutuese që bëhen, që e përfshinë edhe një pjesë të ultimeve ma shumë në përvendet e rajonit se sa në BE, për në BE, të cilat pastaj pashtu për të konsumojnë edhe kohë edhe energji. Po, jam i kënaqur me vitin, përveç një problemi që kemi pas gjithë, që ka qenë shtrejtimi i vazhdueshëm i jetës, që i ka shkaktuar besojën e probleme, se cilit e veçanërisht familjeve me të ardhura ma të vogla. Për shembull, kemi pa në statistika të zëmë nëse, në vitin 2017, një familje mesatare në Kosovë ka shpenzu diku 39% të ardhurave për ushqim, sot i shpenzon 55%. Dhe kjo në kupton që në fakt jeta po vështirësohet për se cilin, e kur vështirësohet për se cilin, ata që i kanë të ardhurat më të ulta, e kanë shumë më të vështirë. Pra nëse kjo mesatare është për Kosovën, për shkak të 55%, të mos harojnë që ka shumë familje që i shpenzojnë 60-70% të ardhurave vetëm për më ushqy. Që është absolutisht cenim i rënd i mirëqenjes. Dhe në këtë drejtim tash nuk po du me t'inglu si populist, sepse nuk jam në garë politike dhe s'kam nevoj, po duhet me e kuptu një gjë që nëse një pjesë e qytetarëve të Republikës Kosovës nuk jetën mirë, kjo nuk kuptën që asë njëre pej neve nuk jem të jetu bashmirë. Sepse në një shëqëri e cila ka një pak nacit ma dhe ka polarizim të malë, kur ka polarizim shëqëror, jeta se cilit prej nesh dëmtohet. Visar, po të falenderoj shumë që ishe pjesë e fundjavës edhe për krejto rëfime që i ndave bashkë me neve dhe me shikuesit e televizionin Duka Gjini. Falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi. Të dashur shikues, ne po shkëputemi për pak dhe rikthehemi përsëri me fundjavën. Të dashur shikues të fundjavës, jemi rikthyer në studio, tani është koha të flasim për një temë kështu më të lehtë këtëherë, këtë javë më të lezetshme, do të flasim për modën, për trendet e vitit 2024, se kush po i kushton më shumë rëndësi dukjes gratë apo burrat, dhe se çfarë preferohet me vesh më shumë në këto festat e fundvitit. E dim që është bërë trend tash edhe këto ndajat e fundvitit që i organizojnë kompanitë, ku secili prej neve punojmë se çka preferohet me vesh në ato, edhe në festat e ndryshme të fundvitit. E për me diskutu për këtë temë, e kemi të ftuar dizajnerën Nadira Kika, mirëse erdhe Nadira. Faleminderit. Besa Topërlakun, blogere, mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Zeqer Olluri, dizajner, mirëse erdhe Zeqer.
Si dhe Arber Kadriaj, bloger, prezentues, gazetar, producent në televizionin Dukagjini. Mirë se erdhe, Arber. Mirë se erdhe, Lorina. Si janë zakonisht fundjavat për ty, rutina ditore? Zakonisht përveç punës jam, që jam si blogere, do më thonë, kam edhe një punë tjetër që dje se cili prej neve kanë edhe një punë tjetër sekundare. Jam si menagjere me një zyre të arkitekturës. Jashta punës, do më thonë, mirëna zakonisht me foto, me postimet, e si për fundve, do më thonë, pak një ko pak ma e së të ngarkume. Me më shumë punë. Po, me shumë punë. Nadira? Për mu vikendet jam prapë me punë. Për mu vikendit jam vetëm kur otoj, kur nuk jam në Prishtinë ose nuk jam në showroom. Zakonisht për vikendit më ndej kujdesem për të njohëm me Reelsa, TikToka, postime, editime, foto, sa dhe ato na marrin shumë kohë. Mësë flasim për pjesën më ndej kreative për me bu vishet rria. Jemë angazhuar tash për festat e fund vitit? Po, dhjetori gjithmonë është shumë i nxënën. Gjithmonë i thëmë që është një sezon e dytë, sezona dimrore. Janë normal, është ma shumë puna e tashë sezonës vitit ri, veshët do të me qenë pak ma adekuat, janë ma ndryshë bonë pri fillimit, janë ma festive, edhe normal, e kanë vëmendit ma të madhe, edhe i kushtot ma shumë rëndësi. Zeqer, fundjavat për ty? Fundjavat edhe për mu si dizajner janë do më thonë me punë, do më thonë për pas punës që e kam do më thonë biznesin të emë, të njëtë në kohën e punoj edhe për dizajnjera tjerë, cilë do më thonë gjatë javës do më thonë punoj për ta, të punu do më thonë për klienta, skica e tjera, ndërsa në fund javë zakonisht ma shumë e shfridzoj me umirë me biznesin tem, cilin e kam veç online orders, që do më thonë këqyri se që kam e pru 3, edhe që tash për momentin do më thonë jam të këqyri paga shumë se që kam e bo për koleksionin e ri që kam e qiti. Arber, fund javat për ty është i vetëmi moment ndështë ta kur mund është pak me pushu, sepse gjatë javës e di që je shumë i ngarkum? Gjatë javës jam ekstremisht i ngarkum prej pjesës të parë ditës, Lorina Qyshti, dhe edhim prej para ditës dheri natën vëndë dikur, po fundjavat kryesisht i kam gjithashtu me punë, përshkak se hanja po vjen shumë shpejt fundjava për kryet, sa qelem shelt sy që thot një fjale popullit, dhe po duhet mu bo gati për të hanën. Po gjithësi fundjavën nëse nuk e kam të ngarkume me punë, me mësafirë që duhet me i siguru për të hanën ose përgaditje për emisionin cilin punoj, i kam të ngarkume me foto, me gjanat të ndryshme, edhe nëse jam jashtë vendit për dalim prej Nadirës që e përmeni, jashtë Kosovës, kur dalim, e kanë pak ma pushim kështu, na përbesoj edhe ju e kemi që dhe atje me bona i fotot mirë, me nëzirë dhe shka të bugur që me i postu në rjetët sociale. Kemi arshtu vendin në Kosovë, s'kemi më kumë i kemi më. S'ka, vendin në Kosovë, pa mënej nuk... Ta shka ka fillu marrë një farë trendi pak më ndryshe që me i përdorë do shpia ose objektet pabanushme do të gjysmë të rënume, kështu. Më mundu me ndo një spot, dikon që nuk e ka shpizu kërkohë, që në mandin... Mos më nalë për i qasë. Edhe qatë spët që e nëzajmë për shambull me bo një foto, kur të she, ose nëse e ke po dikuti, shkojnë e shfridzojnë tani pjesa tjetër. Bo të virale tani. Tani shkojnë virale. Kështë që ma mirë jashtë, ku dhe që nga bjenë në këtu. Ta shpikin nga pak puna e festa, ka ma shumë zbukurime, do këtë ma bukur, ta shpikin pak ma le gjatë djetorit me bo foto. Jemi kështu si shëqri që i kushtojmë rëndësi dukjes. A mendon që i kushtojnë më shumë rëndësi dukjes gjenia femërore apo mashkullore? Po mendoj që ta shkarë koha që ma shumë të i kushtu djemë të rëndësi dukjes në sa femërat. E shumë vetë zakonisht të kemi probleme edhe kur daljem që të mlidhme me shoshni, ma shumë po vonohon djemë se sa vajza në këtë rast. Përshkak të kolonave se kam bo një farë mujën kërë qytet me rrugë të blokume, kështu kështu që për arsujetoj me qëtoj, jo përshkak dukjes. Pengoj si shpreje, se sështë të pëqërën. Po, jo, as pak, për shambull edhe deja e din shumë mirë, që nuk vënona kur. Që që po pajtojmë plëtsesht, besa. Jo, dhëmë përmendoj edhe pse famënat zakonisht po marrë shumë a shumë ko, për me gjithë vishë mas pare kemi problemin kryesor se qka me vesh, se të naj pjesë atjetër të na kryet, po vishë me dit njëra se qka me vesh, e kemi problem, po kur të vendosim që ata mbesoj që procedura jonë po shkot ma e shpejt, po, djemë të kanë shumë letë, po nuk e di pëse vënohen, nuk e di. Kanë zonë, kanë jepa shpjegimin
e sakt kështu pse vënohen zakonisht. Po më pardon më shumë gjyra se sa më herë që shën veshve të zell se bardh, se tash normal trindë të reja janë më shumë gjyra, tash ju ka bë më shumë punë këtyne me i bë përzjedhjen e duhur gjyra për çata vënohen. Kush po mendon se i kushton më shumë rëndësi dukjes? Unë mendoj që ka një peshore, cila mundet më madh është më shumë meshkujt ose femra. Normal që femnat, sepse natyrën e kemi të tillë, sepse vetëm flokët na marrin shumë kohë, grimi, këta i kanë dy gjana ma pak. Këta i kanë vetëm veshët, oke, ma faq, po ti prapë s'kemi bu dridha ose diçka me shku ekstra, jo, dikun. Jo, është viti i 8 që i kam flokët e rritu në kështu, edhe s'po besoj që dikush përveç në diti, në ka po me një formë në ndryshme të flokëve. Edhe nëse sot, ose 2-3 ditë kemi, nështa pak ma dridhe me njerë të 4-5 të pesë, nja njësim i dritu se natyra jo nuk nëjle janë ma gjatë. Kështu që menej që pra femnat vënohen, po nëse më pyt a veshën ma bukur, më ndoj që kovit fundit dhët janë te për bukur, dy gjinit o veshën bukur. Më jafton për momentin me dalë në qytet, në Prishtinë dhe mi pa, me thonë drejtën vacionosh, prej trindve sa bukur veshën e sa mirë kombinohen. Shpesha, nga të Roma jena me naj pasarel të modës, kështu në këtë sheshen. Ja, për rëndësi, apo, po, i kushtojmë shumë rëndësi. Unë e mendoj që të dy gjinit, për momentin i kushtojmë shumë rëndësi veshjes, dukjes në përgjithsi, për shkak se fundja nëse del edhe pëdën me dal, me pini kafe, edhe më pun, tashti edhe kodi veshjes pak nga përcakton edhe qka qysh me veshën e për vendet ndryshme të punës, po kjo nuk o gjithë qysh që e bën dalimin e veshjeve edhe në rrugë. Njerëzia i kushtojnë njerëst, tu njësë edhe pre vetës, i kushtojnë rëndësi veshjes se nuk i dhjetë ku të bjen puna me e boni foto. Jo, edhe të një gjena i vendet të këto. Po, nuk dhjetë. Nuk rëndësi veshjes, sepse që ajo është përshtypja jote e parte dikush tjetër. Edhe, si që ta ma herët, nuk edhin ku mund është me përfundu diri në 6-7 mramje. Kështu që nëse dikën e ta kam për herët parët, ka shumë rëndësi first impression. Dhe me thonë, flokët, këpucët, pamja, ka shumë rëndësi. Kështu që pëse jo, pëse më kujdes. Zeshë, sa po mendojnë që i kushtojmë rëndësi dukjes si shoqëri? Menoj që jena aty kushtu do më thonë të përshomë, se gjdo her jena ashto hajde të bujna një foto dhe kri do më thonë kena qef më dukë mirë, të janë njës prej vetës. Menoj do më thonë për të dy gjinit do më thonë jena ashto i dojnë rëndësi një të mënyrë, do më thonë përsa ju merë ko, do më thonë njerëzve për me u bo gati me dollë, onë e gjithë jamaj që jamaj vonë shme se gjithashto, a ka me mnajtë mirë që kjo, hajtë të heki qëta e të përvojt qëta, që që mënaj adin që si femnat si me shkoj, do më thonë vënohemi të një të në kohë gjashto, nuk mënaj që jënë... Unë e prapë mëndaj që komunikacioni, hajgore. Unë e nuk mënaj që është problemi komunikacionit, se unë e nuk vëziti. Që të vënohë takë, se ndështë. Që që unë e vënohë vetën të menu se qka po du me vesh, do më thonë edhe pjesa flokëve ashtu, musë shumë merë ku ashtu shumë, po besoj që ajdin ka njerës që kanë stilin ma ndryshet flokëve dhe ashtu ju merë ku do më thonë për mi regullu, tani jo veshja, apo më shkojnë këpucat me qëta u të feta jo, edhe ashtu po buhëm mi krejt vonë, do më thonë. Kështu që menaj që krejt ashtu i dojna rëndësit e për të madhe se mënyrës e që shpo veshme, se i pajtona do më thonë me menimin e nadirës, që veshja ka shumë rëndësi në first impression, do më thonë është qaj që njerës të kanë me të vlerësu prej që ata që je, para se me të njoftë edhe personalitetin tanë. Besa, mendon që kemi stelë si shoqëri? Ka avancu stili? Mendoj se shumë. Për që të kohë që tash sa jemi, do më thonë, kemi avancu shumë edhe jemi pak ma... Jemi të këthy pak ma ka old style, mendoj, edhe jemi të shku se cilën harë ma mirë, edhe që tash ma shumë është komoditeti në ashtë aratia, se që shkon jemi me që tesh, se sa në ashtë apo duke me dhe shumë bukur. Po prapë se prapë po thonë old style është këthy që tash shumë ma shumë, edhe po më pëlqanë. Është pak që po më pëlqanë që kjo se jenë të shku krejt me të njëjtin stil, po gjithë se ka tipe nërëshme, ka stilet nërëshme, shia njeri dalon, bi gjitha. Po, që që kemi dhe dizajnerën këtu, dhe me thone ka një stil... Normal, kalu shumë, pandirit, kalu shumë rëll ardhja brindeve, na i thojna fast fashion, që shumë këtu, s'ka nevojme i përmend, një bo marketing se mjaftu shumë kanë, kalu shumë rëll që ka nërë brindit të rria dhe normal, kena mundësi ma shumë
me bletesha që janë në trend, më thonë nuk kena nevoj me shku ma herët, që kemi shku jashtë Prishtinës, Kosovës, me bletesha, tash mundemi pasto edhe normal bletet online e kam bëtë vetën. Po, a mundemi me odok bukur edhe me kostom ato ullet, nuk është që gjithmonë një brand po, jo të mësë dëshmërisht do të me qenë kosto shumë e nalë për me udok shumë bukur. Mund është udok bukur edhe me një kosto shumë të vogël. Kemi tash brendet fast fashion që i quim na, të gjitha i ka një imitem. Nëse një brand shumë luksoz ka sjellë diçka shumë të bukur, nështëta një këpuca ose qanta i kime njëherë, së për thëmë, kopjen, jo kopje, po që i kini nështëta një imitem shumë të bukur edhe mund është udok bukur me ma pak pare. Po, edhe unë mendoj që mund është me udok, për diresa edhe yjet botërorë, për shambët, si do mësë kohët e fundit, janë shumë të fokusum në veshjet second hand. Do me thonë, third stores janë shumë të zhvillume, ditëve të sotit edhe janë zonë edhe yjet, Hollywood janë të marrë tesha, Dua Lipa ke së fundi në third store edhe janë, po besoj qëto që e përmendi edhe është mënyra e veshjes, po me tesha pak ma old school, që kjo puna e old school e viteve 70-80 ka fillu me u këtu i gogja shumë edhe për në me, do shta une e gjej vetën shumë në qatë pjesë edhe po besoj që trendet e reja që shë jam për shambull Balenciaga ose këto që i kanë do ngjyra, do veshje pak ma interesante, ma ekstravagante, ma të egzagjerume, nuk e gjej shumë vetën, për që ato këthejna në ato të vjetërën edhe në vitet e të djeta dhe gjej vetën shumë mirë të kombinu me që ato tesha. Gjithësi, nuk jam shumë që i këshyri këto third stores që jam, po e di zakonisht që ka njerës shumë që i interesohen për këtë pjesë dhe veshën, për ndryshe nuk e kam problem nëse e komunitesh gjyshit edhe e veshën, një setër, një diska, janë shumë bukra. Kanë të tjera ka shumë bukra, me shumë third store ka te për sa në vente që janë brende, po... Po, edhe kostet nuk janë gjithmonë shumë tullë ta në për third stores. Jo, e vërtit, që nuk janë, po tash me logarit prej 1.000 euro më ronë, 1.120 euro, Po mënoj, qëmimi është mjaftushimi i lirë. Po të na nuk ka thrift store, janë second hand, po nuk e dina priorit në tyne. Kështu që tani, mandej është pak një farë, ju ashtë që së mundë është mi besu një që më përqen ka ka priorit, dhe me thonë së ashtë edhe vetë original. Dhe me që dina që në second hand ose thrift store edhe... Mënë me konë original, potencialisht. Po, 50-50. Të na në preferuan shumë, të na nuk kemi shumë zgjidhje për me second hand, dhe më thonë, po nuk preferohen shumë, se që që tha dhe Nadira nuk i dina së periar dhe nëse ka jojnë. Ti vishë nështëta me hymë dyshanët e tila, ka njëre, vetë aroma ta kryo një farë jo komoditeti, edhe në bërë në u ljargu, po edhe pse nështëta ka shumë zgjidhje, po dëhësh ka gja një farë, në thonë, me halakat, me hymë, u ljumëtu pak si që ka në të, që ta nuk është preferohen të na qëto second hand, edhe pse mujna është shumë letë më kombinu me tesha shumë të thjeshta. Veshët në Kosovë nuk janë të shtrejnë, takështë që mund është sa blinë second hand, mund është me blinë tesha trija, cilat për menimin tem nuk janë të shtrejta. Po, është se ki Prada, se ki tani Gucci, se ki aty të del një loga i Gucci, për shambë që ka kushtu ku e disa, dhe jo është në tërstor. Dikush që i një firmat mirë edhe që nuk gudzar me blini Gucci në Kosovë, nuk ka dhe nuk ka mundësi transporti, për këto dikush që i një brendit mirë edhe që një biznesin e modës mirë edhe që ato nuk janë eksistente në Kosovë. Po, sakt. Këto tjera atë mi bledit që duhet me dalë të pak të në jashtë a Greqisë, asë në Shqipëni jo. Janë disa dyqane cilat i majnë brendet e famshme, po edhe ato janë pak pikpytje, sepse... Ka pëse kemi një sigurishë me bledit. Onë për veti jëmë kumë vetën, ka thonë një është dora dytë, që ka në këmë tonë dora dytë? A janë gjitha dokumentat cilat lëshuën prej firmës, nëse shkojnë a blenë në Prada, a janë një 3 litra, 4 litra tjepë me veti, po ta paketojnë mirë, ta ljupë numërën e pasaportës, a je customer i tynë, a je për herë të parë, me pa nështëta edhe historinë tane nëse ke blema e herët, kështu që... Pak si me blena i tokë, ne? Po, për stokë është. Dë më thonë, më ndihë është e pjesa mësina, dhe e pjesa që, dë më thonë, pasaporta Kosovës është tira parë që mujnë me pa dikën. E përdu me thonë, gjitha ta që mendojnë që Gucci kësisane mujnë me blenë Kosovë, jo. Adi nuk mundë është, se ato normal që janë
fake, dhe se disa e blin. Po, tani rezultatin mos u zhgënje, se me mujt mundesh. Zeq, sa kemi stel si shoqëri, edhe a mundemi me u dok bukur edhe me kostomatolet? Stili do më thonë ashtu, gjitha herë ka avancuat ma shumë, do më thonë prej krejt njerëzve, pa marë parasysh gjinin. Për punën e kostës, one menaj që mujna mu dok mirë edhe nëse vesh me dhe tauro, do më thonë i blinë komplet outfitin. Të ish fritzu, do më thonë, second hands që i kim Prishtin që janë one of the best, actually, se do më thonë brand jam, ka fillu do më thonë prej second hand. Do më thonë që i kom bleti, isha në second hand edhe ja ku njës me i përpunu. Edhe që do më thonë ka posti për shumë kërkesa prej, në fakt, kërkesa ka pos prej jashtë ma shumë, se është brindi jam vore, do më thonë, krejt prej stilit që shone e kom personalisht, edhe nuk është stil që preferuot edhe shumë në venin tonë. Po, po du më thonë që second hands në Kosovë janë tu vizitu te për shumë edhe ka plët njerës, do më thonë që blinë te ish ato, po të njëtë në kohë duken edhe me kostë shumë të olta, kanë mundësin, do më thonë, me u dokë shumë expensive. Nadira, për shkak që je më afër klientëve, a kanë fillu që me u drejtu të kjo edhe për veshje të përditshme, apo veç për ndonjë rast të veçantë për fustana më ekstravagant ose diçka, apo kanë fillu me u drejtu të kjo edhe për veshje më të përditshme? Jo, kushëm një mu e din që në fillimin kom pas me veshje të përditshme, kom pas me pantalona, këmisha, sitra, kështu që besoj që nështë ta përshtypja parë, e din që mas parë i vim për veshje të përditshme, jo, nuk unë kom studiu për këtë fush, edhe mundëm i bo krejt se e një shumë mirë punë, kështu që po, gjatë verës që ndështë ma pak bjen intensiteti i kërkesës saj përket veshje të përditshme, kështu që gjatë dimrit po, kemi shumë kërkesa për palto, edhe setra, sepse ankesat jënë që krejt përdojnë njëjtë, edhe përdojnë ati qka nështë ma interesant, me materiali pak ma ndryshme, që nështë edhe me bo një dizajn unik veç për ta. A është të vërtej që është më vështirë me e bo një setër, një par pantalona se një fustan? Po, setra për mendimin të emë është level në po majnolti i qepjes, mundet me dit edhe zeqiri sa mundet, sa është vështirë, dhe me thone se një fustan qepet për një dit, setra i merë dy dit, po flasim për një setër të mirëfelt, me ostar, me gjepa, me krej detajet. A pajtosh, zeqir? Po, në fakt është e vërtet, sidomos setrat për me shkoj, që doken shumë të thjesht apo jashtë, ama në fakt për mrena ka të për shumë copa që do të me u bashku e me unë gjitë, që do më thonë në fund marë që ai rezultati i clean dhe të për bukur, ashtu pas të të me dalë. Arbera, më ndën që kemi bloger të modës adekuat në Kosovë? Nuk mui me i gjyku kështë për një të tjertë, po se cilë e ka stilin e vetë, dhe tash dikush influencohet prej dikuj, dikush tjetër, prej dikuj tjetër, kështë që nuk është që mundesh me qitë në peshore, si që dhe Nadira e më herët, edhe këtë punën e blogerve, për shambull se stili jam nuk o që i përshtatët gjithë kujna, stili se cilit prej neve nuk o që i përshtatët se cilit njere që në ndjek në rjetët sociali, për shambull për dikën, unë jam shumë ma i qudit shumë në aspektin e veshjes, për dikën tjetër jam shumë normal, për dikën tjetër jam shumë keqë dhe i thjeshtë. Varet prej audiencës që ndjeka? Varet prej audiencës, po kryesisht njerës që të përcjelin, ata e kanë synimin e sakt se qka dojnë, pse të përcjelin dhe ku e gjejmë vetën të, cilat pjesë e gjejmë vetën të ti. është një sen që për nime është ju kushtu shumë rëndësi kote fundit se cilit detaj matë vogël, po flasë ndoshta dhe për një brosh që e vendosim, për një shalë, një njërën që shëllidhim, për një palë të të kombinume me kur gjë tjetër, vetëm një njërë tjetër për dalin prej veshës që e ki. Janë do detajet që të qenë që mundën me nëzirë një kombinim shumë të bukur, po një diçka që nështë ta kisha adosht pak në kundërshtim jo, po me ju kundër përgjigj pak zeqirit se për nime kostot edhe në second hand edhe në gjithë ka tjetër, kostot kam fillu me qenë shumë të nalta. Ka fillu është ndryshu komplet stili jetës, ta është pse, ajo është tem tjetër.
pse ka, është shtrejtu kosteja jetësore, është tem tjetër. Po nëse flasin më dhe për teshat, për garderobën, për këto, çmimet janë sinqerisht shumë të nalta, do më thonë ti nëse je furnizu me një dyqan edhe ke marrë një këmish me 10 euro, penzojmë se 50 euro, ta shë ki automatikisht 100 euro, që ato 10 euro e ki 30, apo në këtën, kam fillu me ndryshu. Po, këto e bënda është edhe puna e materialeve të cilat i posedojnë, se për mendoj që kam fillu me ardhë pak materiale shumë atë mira, përse cilën të ishë ndështë në adirje, mundet me në tregu edhe pak ma shumë, që është në materialeve se e kam një të lashë, unë me... Këtë problemin tjetër, që nështë aqimimet e nalta për materialet e... Po, pikrish për qëto, pikrish për qëto jam të fullë. Unë kam këtë problem kove të fundet me blerjet e mija, nuk blej shumë për shkak veç kjo është probleme që... Materialet të në shumë dojmë të akrasi me qmimet që ka janë, edhe automatikisht nuk mundu me bli. Sëpse unë e di, nështë ta, kjo është edhe defekt profesionali, jam, misë unë e di që... Jo, kjo është probleme dhe jam, i po flasë kështu sinqerisht, se për shumë nëse du me përshtat një kostum, me ekip një kostum komplet, materialet në Kosovë nuk jam për qatë të qmime të cilat një dizajner ose një dizajnere mundet me t'i kërku për me ta bo qepje në qati modeli të cilin ti po e dënë. Nëse është materiali i mirë edhe shkon të robaqepsi ose robaqepsi ta propozon qatë material, dizajneri, më falni se... Në qëre, saj përket përësive të ek dizajneri është mandi tjetër tim, se normal ajo është kostë të tjetër edhe kërkush nuk mundet me të propozu diqka cilën ti nuk pagun për ta. Po guptoj, nëse ti e ki pëzojnë ataktot një qmen cilën përdojn me shpenzu, a që dhe të ofruot. Apo këptën, varsisht qka janë kërkesat e tua, apo saj përket tregut, për momenti qka janë, materialet janë në treg, me bleq tash materialet për mu, me ndimi jam, tash mundet me qenë defekt profesional, materialet janë shumë të dobta. Dhe me thonë, janë për mu, ma ndi me njerë thëmë, okej, për me qëtë qmem, mundu me bu, diqka me një material shumë të mirë, mundësh, dhe qërë me ndërhy, se të edhe në ma mirë, njëmë nën stop me materialet dhe qysh, kërë me një qmem e di që nuk ja vlen, sepse nëse mas 2 ose 3 ove janë njës, nështë ta materialit ose mi doa njyra mas një larje, ose diqka nuk ja vlen qmime. Kështu që me qatë qmem, thëmë, okej, për blenja një material tjetër edhe qepem prej fillimet. Në fakt, është dhe vërtej që do më thanë qmimet janë rritë të për shumë, edhe këta vrejna, do më thanë edhe të materialet, që është ta dhe nadira, që shpesh herë ndodhë që qmimi është shumë i nalë, po kualiteti materialit është shumë i dëpt. Dhe, do më thonë, nuk po më nëshë me i ofru edhe garancije dhe klientit tanë, se sa ka me mujtë më ka një qëndru shumë qaj material. Ka rase, do më thonë, që vinë edhe materialit të dëmtume, që do më thonë, kur bëhet paketimi i tyne për me u dërzu që ato ku e kanë kërku, do më thonë, vjen i dëmtune dhe nuk i që ka me bëhet i tërsan, do më thonë, pas me vazhdu me që ato, ose me blek krit një tjetër, ose me i propozu klientit krit i tërsan. Edhe për pjesën, do më thonë, qmimeve në përdyqane, është e vërtej që edhe ato ju e në rritë qmime të për shumë, edhe ka rase, do më thonë, që përshkak që materiali është shumë i dopt, i ndryshon gjyra pas larjes, pa marë parasysh se a i lanë vetë ose e qënë pas trim kimik. Përflasim pak se qka ka qenë në trend në vitin 2023 dhe se qka po pritët që me qenë në trend për vitin 2024, Besa? Për vitin 2023, mendoj që ka qenë pak ma trend shizdi pantollat, shizdi, mendoj që në konë të se cila femën, edhe sa po e vrej, nuk po veshën më ngusht, femën atim të veshë se cila gjanë. Pa djelë po veshën ngusht. E vërtet, ishë ma lajshë të djelë këm pas një debat, që ma shumë qash po veshën më ngusht, po veshën djemë se sa vajzë. Ka njëherë e kam kolegë që tha më ngusht po veshën jo, se sa une në këtë rrasë. Këtë jemi ma oversize, nashta po njemi pak ma shlirë, po oversize, pantolla qizi, ndoshta pak edhe takat ka ndalë pak ma shumë në mod, nuk i kemi preferu, nashta adhune si famë nuk i kum preferu takat, shash në man mod takat. Po, shash ka fesat e fund vitit jem të vreqën, të shku pak edhe pak me dziza, pak me një farë shkëllqimi që nashta ma herët nuk është që i kemi preferu, edhe pse darkat e fund vitit e fund vitit e bën ato atë vetën, po mendoj shash pak ma shumë janë të hinë të rand, edhe bust të kuqës në të të vrejtë edhe ti, kanë qenë është super në të rand këtë vetë. Okej, Nadira?
Trendet për vitin 2023? Kryesisht kanë qenë qyrsa dhe bica majirët. E kemi vrejt e femnat që shumica kanë qenë oversize, qoftë pantalona, qoftë setrat, qoftë bluzat kanë qenë krejt oversize. Një trend që ka hi në 2023 që të vazhdoj 2024 janë flats, që ma herët nështë ka një pauz, dikun 7 vjeqare që s'kemi pa flats, këtë vetë do t'jen dhe 2024 do t'jen main karakteri të ojnë ana në veshje, kështë që s'do të me mungu. Mandej, kena në gjyrën burgundy që ka hi super trend, cherry, që ka me konë 2024-ën, që të jënë është 3 detajet, që kanë me konë vazhdim e 2023-ës. Në gjyra të arbre, për me ndi Nadira që kanë qenë këgja në trend, a i preferon? Veshësh me edhe me ngjyra tjera, edhe pse tash je me zeza apo në përgjithësi? Po, veshna edhe me ngjyra tjera, po kryesisht hinta edhe bezh janë ngjyrat të cilat më pëlqejnë shumë, po vetëm s'kam qef me dal, ashtu shumë colorful, me dal 2-3 ngjyra, 4-5 ngjyra, edhe pse shpesh herë preferohet me u vesh ndoshta me më shumë ngjyra, po jo, unë kryesisht e kam zezën, disa ngjyra pak më të lehta që po besoj kanë me konë trend edhe kanë qenë trend, po nuk pajtona me dy parafolset për shkak se nuk veshën me shkujt në ngusht. Edhe këtu e kam një kundërshtim, se për shambull, këshyre vetëm stilet të cilat jam për shambull në për matë frekuentumet në Kosovë, po flasë Zara, Bershka, që janë këto trendet sfundi, që mund është me i gjithë gjithë kane për Kosovë, janë pantola super huge, super të gjona, super të mëdhaja, me do boots shumë të mëdhaja. Një shumë e vogël që janë të e... Po ata që e kanë kodin e veshjes në bankës, më në më vesh ashtë... Jo, ta manë puna së flasim për atë loj... Jo, po, sincerisht, po flasë që janë konë, o konë 2023, o konë ndoshta një farë përputje e të dyjave, paka shumë se... Një pjesë e konsiderushme janë veshë ndështë edhe me të ngushta, që edhe unë vetë nuk e preferoj shumë, po pjesa tjetër janë veshë për neme me gjona. Qyshta edhe besa, konforditeti ka fillu me qenë primar përse cilë njëri. Nuk ka shumë rëndësi mas një pjesa tjetër. Pjesës tjetër përja qëtë ndështë a 2-3 ngjyra, një shalë, një diska, dhe po do këtë nëjsë. Fotot për dolin mirë, që kjo është të rëndësishme. Se den... Po, editohem pak, edhe në gjyra di lujnë ka pak, edhe në regull jemi. Po, për ndryshe është kjo pjesa që një parë farmerë ka gjona, një duksme, një kapuq, një policyze. Se zakonisht që dhe trendë, ndoshta edhe algoritmi ta përcakton paka shumë se qka të del ty në Instagram, po kryesisht po flasë për vetit qka shumë në Instagram. Vashdimisht e ki i kom qëtë feed, që të lojt fotografive që isha me pantolat gjona, me do duksa, që ka okon shumë interesantë dhe karakteristike e 2023-ës, unë e mendoj, se më karo me qenë edhe në Norvegji, edhe në Suedi, edhe më karo me i po shumë ato sandalet që janë përdorë një kohë gëgja shumë do të fryna, po që ka qenë shumë interesantë sa atje edhe dimrit, i veshën me një porqërapet gjata, me do trenerka edhe ato sandalet. Dhe me thonë, është borë edhe i kam veshë ato sandalet, gjë që për me në Kosovë është pak një farë paragjykimi me e bujë. Se Lia është trendsetter, është një për i venë që veshën ma zbukre në Suedi. Kështu e kena edhe në fashion, në mod, Suedi është një për i venë që veshën ma zbukre. Unë e kam përshamu... Që po shumë veshë të bukra. Kom po shumë të bukra, po që kjo konë, pantolat e gjona që ato sandale që mëjshem e i brejt. Me kalimin e mujë, pëmënoj, e trendeve në vynë dykun deri në 6 mujë, për me u bo një trendsetter. Dhe me thonë, nëse që dvere kemi pas pantalonat në ngusht, ka më vit një 6 mujë nështë ase një vjetë nështë ade i virën tjetër deri sa shumë ma shumë djem me pantalonat gjonë, se sa të ngusht. Unë për shembull e kam një problem që ndoshta kur shoh diçka që është në trend, më pëlqen shumë e pa, ndoshta që ka vesh Nadira ose Besa, po thjesht nuk muj me eksperimentu ose ndoshta nuk kam shkon me stilin që e kam. A ka plot raste edhe te Nadira që ndoshta i ke preferu diçka një klientës të caktuar, po ndoshta vetësh se ka ndi vetën mirë. Po, ka shumë, po më nejë që kjo është edhe puna jam, me i orientu pak njështë saj përket stilet. Jo që të tëti ma i rët, jo gjithë qka që ashojim në rritët sociali ose brindet luksuzi që kam po në arenë mire dhe neve. Moda është mënyre të jetesis, nuk është dveshje. Mënyra, dhe me thonë,
te punën të shriki lifestyle-in gjatë ditët, të shriki që ajo është mod, mënyra që shjeton është mod. Dhe me thonë, varsisht të gjatë ditët, që shriki planifikimin ditor që ashtu keme bo dhe vishën. Kërse jo, gjithë shka nështë atë në këtë rast për shtatët, ka edhe klientat cilët nështë atë, unë edhe ju preferoj gjithë shka qka i për shtatët trupit tën është e mirë për ty, jo gjithçka që nështa, edhe nështa ka nëjë vësani jam i cilit nuk i përshtatit trupin tën, po unë mundem me bo për trupin tën, me jashtu disa detaje, me ahek disa detaje, do me thonë me bo matë miren për linja trupore që ka i ka klienti. Mendoj që edhe ushqimi ka fillu me qenë pjesë e modës kote fundit, si do mos besa mundet me nga të regu ma shumë, ndështa për këtë pjesën e ushqimit, se i qetë, tri foto në Instagram edhe njëna do të më ka një pjesë e ushqimit. Ka në kohën ushqimit se që ka kafe ose diçka. Ka të kina blogere që vojnë ushqim TikTok? Vetëm për ushqim. Po, dhe me thoni kena tash një frim tre që vojnë veç ushqim. Dhe me thoni, ka fillu me qenë lifestyle. Nuk është më mod. Nuk është veç veshje. Nuk është veç veshje. Ka vojnë të gjatë ditës. Ose kafet që i frekuenton, ushqimin të cilin e hanë. Një loj tash i kemi ato cinnamon rolls që ndimret, ku është ma e mira, dhe me thonë edhe që kjo është mod. Një loj mode, po. E që është ma shumë është të preferu me kalëzu pak a shumë se ku për shkojnë, që po bënë gjatë ditës, pak një farë rutinë tonë, dhe na është ta me të regu për shikus të unë faqe që i ki, ma shumë po interesun ku ka që kjo kafe, se ku ka e regullu me mukur, ose qka ke bo, se qka ke hungër, se qa shumisa pe kemi problem pak edhe ushqimen. E vërtej që pe kemi pak ushqimen, se rallë herë po na po shtatët. Po unë edhe Arbre, më falj, pak e kemi pak ma shumë nashtë të detajnë se që shpuna delim foto, e jo po na kënaqë. Me në cilë rezultati një. Se fajmë në shpe dhe dalim e shpërme bo foto mas një. E ndali të një. Zeqer, fesat e fundvitit veç se po afrohen, që ka me qenë trend për këto darkat e fundvitit? Unë e menoj që do më thonë krejt njës të ashtu po i dojnë rëndësi komoditetit ma shumë qëtash, se do më thonë vesh po dojnë me uni rahat dhe me kalu, do më thonë me shfrydzukon për me kalu ma mirë. Do më thonë prej porosive që kemi pas kohët e fundit për gjirimet e fundvitit, jënë kanë do më thonë shumë pak dzidza e ma shumë, do më thonë, komoditet, po prap kanë qëndru, do më thonë, të ngjyrat e festave, që janë, do më thonë, ngjyrat royal blue, emerald green, e kuqja, e bardha, e zeza, që do më thonë është dhe herë pjese se cilit spektakl. Po, do më thonë, ma shumë i kanë, jënë kanë ka pjesa e komoditetit edhe me udok ma thjesht. Nadira? Kam fillu vëjtë se përgatitit për fesat e fundvitit? Po, kam fillu, do këtë si djanë një djetore gjithë që shë kemi po, së qëta të zëqirë ma i rritë kryesë, se janë njyra cilët janë gjithë vetë, në që kam mëndohëm ka njerë mjë i këtyne njyrave, për thëm pak klishe, kuqja, gjelë, bërta, njërë që mësë me dalë gjithë njëtë, po është pak e pa mundur se nështë adhe tregu është t'ilë, dhe me thonë edhe materialet cilat në afronë janë të t'ila, kemi disat kuqe gjelë bërta ose të zeza që janë pak me shkëllqim, këshu që nuk kemi ka me ikë, edhe normal kërkesat e klienteve janë të t'ila. Arber, shka preferën zakonisht me vejtë gjatë festave të fund vitit, qoftë për gjërimet të ndryshme apo për një dark të fund vitit? Jam të ezeza, kështë tash me më këshyrë, mu unë jam gjithë mund të ezeza, se është në gjyrat cilën njëna ma komod, do këtë shumë ma klasike, edhe të u bazu në qëto veshjet ose në stilin tem, ezeza më përshtatët gëgjë shumë. Po janë kërësisht në gjyrat, unë e quj në gjyrat vdekunan, dikush më në të konë është edhe në jamën të veçan, po në gjyrat në gjyrat vdekunan, në gjyra për shambull është uli, ose është bezh, ose janë do kësi në gjyrat që i veshë kryesisht, edhe kombinimet i bëj me qëto loj në gjyrash, po qëka, po më pëlqen kote fundit, edhe qëka në kanë dimu gogja shumë, si për interjer, si për veshje, si për gjithë shka, janë disa faqe në Instagram, të cilat të i tregojnë kombinimin e ngjyrave. Edhe tani e ki shumë atlet të me i bua dhe kombinimet në veshje, edhe të ndimojnë për me dalë bukur. Unë e për vetin nuk jam prej atyne që rezervora me e thonë, që inspirona edhe prej këtyne loj faqeve të huja, të cilat i bojnë qëto kombinimet ngjyrave, se më dimojnë gogja shumë, po besoj që së cili për neve inspiromi diku për me gjithë disa ngjyrat që në ndimojnë për me ovesh.
Po, une, edhe për festat fund vitit, edhe për festat më përgjithsi, kështu jam të ezeza. Materialet të dalojnë, për shambull, mundet me konë një satan, një kombinu me plesh ose diçka e tjil, po, kryesisht jam të ezeza. A keni edhe ju në dikon që edhe pse mirën e me këtë fund më shumë që e kërkon një konfirmimin e ti apo saj për një veshje, për shembull ne kam arbrën, ne pes a këto fuca, edhe ndodh shumë shpesh që ndoshta mua m'pëlqen, edhe arri ka një koment komplet tjetër dhe ma modifikon lukun kështu për një çast. Unë e kam programin shumë të pyete, po prapë se prapë mund ta më nevoj. Një mendim e merr. E marr një mendim, gjithë se e marr një mendim, po prapë se prapë ta mund se çush Nina unë rahat kom e vesh. Zëqer? E pyetë ndonjë kohë? Shumë rallë, se zakonisht ashtu e disit që ka du me vesh, të ju përshta do më thonë se ku ka me shku dhe që ka me bo, që me pas do më thonë mundësi lëvizje ma të letë, ose do më thonë me unima rehat. Po, një dënkohë kam shoqën e ngushtë që do më thonë është shumë ashtu transparente, që i pëlqen të thot mirë, që si pëlqen të thot jo, do më thonë nuk ta bën ashtu rafsh, po mirë po do, kësh vesh që më ka shak. Kështu që është ajo, do më thonë që më gjykon ashtu, do më thonë se që shpo do këna ose atë për shtatë në qatë i venit ku kam i shku. E ty atë pysin? Ka gjo shumë. Shumë. Paka shumë e ka bo, besoj që më pysin për shak të profesionit që e kam, do më thonë ja pat vetë besimin që kam ju të regu, do më thonë se që shmu do këma mirë, po në fakt jo me dhona ashtu shumë transparent, do më thonë se me qata njerës dhe më thonë që më pysin se apo doken mirë, ashtu dhe më thonë apo ju shkon dhe më thonë për mënyrën se ku kanë me shku, ose se apo ju përshtatë dhe më thonë për stilin që e kanë. Nadira, je ajo personin në rrethën e ngushtë gjithmonë ja u konfirmon ose nuk ja u konfirmon një dukje? Po, në familje dhe në shoqëni po, pavarëse që ka njerë nuk më ngojnë se unë jam pak tip që luj shumë në gjyra, pavarëse që sëtë jo ma mën ose nështë ta koha, jo pak person që luj shumë në gjyra, e di që fjallia parë është jo shumë gjyra që është dhe se nuk e di, kom qef më doke që në gjyra t'jo api njetë, po edhe më dëgjojnë fatë mirësështë, e kam becimin tonë, a unë të tjirtë ma pak, nuk e di, kam një 2-3 persona që i pës, po prap vendosi vetë, se sare nga i dikën gjithi bipi, shumë ndë me thonë, nuk më mi pa më qatë fotës të qatë video, kështu që prap e kam shumë atë pjesën onë që shponina, nuk ka rëndësi nëse i pëlqaj diku tjetër, ose nëse me rëndësi është mi përshtatë ambientit ose eventit ku të lënë në shkoj, edhe onë më një shumë mirë. Po nëse nuk nina mirë, sa dë bukur me konë, e di që nuk tjërë që jam të funksionu diçka, ose s'du mi pa të foto asë kur gjohë. Arbër, e di që ty të pysin shumë, atë pjesë e di, si me bërnja. Jo, për me vërtetu që edhe unë e ngoj Lorindën shpesherë për nëj veshje që e boj ose diçka, ke vetëm pak para se mi hynë emision. Shumë pak para se mi hynë emision, e kisha një setër dhe t'ja bëjë, thash, lërë, a me mbajt, a me hekë, tha, jo, heke, thash, dilë da. Unë jam pak ma e bunë, kry. Unë jam pak ma e bunë, qasë. Jo, unë jam pak ma e vrashë, normal, dhe me thonë se bash nuk. A me ndoj që është deshtë velion si të rënë. Ja, e të unë e ngoj lorinë. Se si të atë është shumë të rënë dhe në shumë buka. Ama një qëtu e shpake. E lënë për fundë. Po, më pysi njërzia, shoqnia, rrethi, mënyrën që shune i veshë i sandët, ose i kombinoj, po jo se cilët i përshtatët, përshkak se gjatësia jem, nuk është që një person tjetër që e ka në është agjatsin jo sa të amën, mundet mi ju përshtat një kombinim që unë e bëj. Setrat e gjata për mu janë favorit. Pantollat me shok në altë për mu janë favorit. Por nëse i vesh një person që është me 7 pak më tullt. Nuk mundet me i nejt ose nuk mundet me uni rahat në qëto sanë përshkak se edhe i kompleksiteti mas një jo pëduk në shumë shkurt, jo pëdalë për të shumë shkurt. Këtë janë disa prej problemeve, po jam pak ma i vrash, nëse më pyti kush edhe nuk më ngon, i sinqirt, nëse më pyti kush edhe nuk më ngon, u kry. A që përfundon gjithë qka? Jo, hajgare përve. Zeqer dhe Nadira, për fund përdu me ju pyti se a keni përgadit diçka prej koleksioneve këture të vitit të ri, kam fillu punët?
Shitë që kanë në fillim, do më thonë, punoj edhe për dizajnera tjera dhe kam edhe biznisin tem. Për biznisin tem personal, veç se ja kom njës, do më thonë, me hullumtu edhe me bo research për qka du me pru në trend 3. Po të njëtë në kohë edhe për dizajnerat e tjerë për cilë të punoj, veç se kemi fillu, do më thonë, me izgjedhë materialet edhe skicat cilat përdojnë a mi realizu për koleksionet e ardhshme. Nadira? Un po, besoj kemi bo dy koleksione, i par, tash mrena diavi kemi bo dy, i pari është me Vela, që është koleksioni i par, bridal që ka me dalë sot, edhe tjetëri është me Vusana, edhe jemi të bo gati për pranverver. Tash për vitin 2024 pranverver? Po. Un po juroj shumë suksese, edhe shëndetë dhe gjithat mirat në vitin 2024, nëse nuk shihemi prap, edhe gjithat të mirë juve. Faleminderit që ishit pjesë e fundjavës. Faleminderit juve. Faleminderit edhe ty dhe krejtëshikuesve të fundjavës, jurojmë festat e fundvitit. Faleminderit edhe njëherë të dashur shikues, ne po shkëputemi për pak dhe rikthehemi përsëri. Të dashur shikues të televizionit Duka Gjini, po shpresoj që po kaloni çaste të bukura bashkë me fundjavën. E filluam sot emisionin me Arber Zekën, me të cilin folim për një festival që do organizohet sot dhe do të jetë për dy javë rresht. E patëm analistin Visar Ymeri që shpalosi shumë detaje edhe nga karriera e tij politike. Diskutuam për veshjet se çka është më trend edhe në vitin që po e lëm pas, por edhe për vitin 2024. E falenderoj Dini Den që tash më ka apur lokacionin e ri në lagjën Arbëria në rrugën Ahmet Krasniqi për balë ambasadës austriake. Pjesë e stafi Dini Dent janë specialist kirurg për implante, profesor universitar për shërimin dhe trajtimin e sëmundjeve të dhëmbit, profesor universitar për ngjitjen e dhëmbëve me cirkon, vinirs e IMEX. Është një ambient modern me 10 sala të reja dhe shërbimi më profesional në fushën e stomatologjisë. Shërbime që mund t'i merrni në Dini Dent janë kirurgji orale, ortodoncia apo drejtimi i dhëmbëve, implantologjia apo mbjellje e dhëmbëve me aparatura dhe implantet më të mira evropiane, veshje e dhëmbëve me cirkon, IMEX e vinirs. Po ashtu aty mund të bëni edhe rentgen digital në 3D dhe mund të merrni këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist. Tash është koha për rubrikën Si jetuam që na sjell kolegja jon Tina Zogaj dhe kësaj radhe na dërgon në fshatin Balinc të komunës Malishevës, aty ku jeton Hajdar Gashi, 82 vjeçar, që si shumë moshatar të tij ka një histori të patreguar. Ishte fëmijë kur nisi të punojë në bujqësi me të vazhduar në shtetet e jashtme, ku përballë me punë më të rënda dhe me të rikthyer prapë në vendindje dhe disa herë maltretuar nga serbët, sidomos për plisin që vazhdon sot akoma ta mbajnë, ndonse shumë nuk e përkrojnë. Ndjekim bashk. 7000 gjallë kam e 3 dekën 10. Kënë që do vjetë me tonë, me tonë spadhimet, plisin, plesht në kanë qiten, Allah moshen 5 vjeqarë në qiten, plisat vogën. Që në filimit të ti bujtësia ishte pjesës qenjes e Hajdar Gashit në fshatin Balinc të komunës e Malisheves, një tradit e transmituar në dërbreza. Domosdoshmëria e mundimit në fusha përcaktoi fëmirin e ti, një realitet i përbashkët i gjithë familjes. Jeta e 82 vjeçarit është e ndur me fije të punës së palodhur dhe fatkeqësive që pasqyron historitë patreguara të shumë njerëzve nga brezi i ti. Në atëherë që thoti, 7 vjeçarit në shku në shkollë gjithë. Kanë pa shkollën privat në për uoda të njerë. 4 voda i kanë në rrugë, kanë kry klasën e 4. Shkollën e mesme me shku dhe që në rlaqë atje. Po kur shku në babat, pa dhe që edhe, kush në i qy gjauna në këne, jo të zihim me shkollën në këne, dhe i mësusit s'moj me vazhdu ma në këne. Edhe kemë, i tham, mos mujna me vazhdu, anë edhe ke punë juj. Edhe kanë në shkollën, me lëpë, me dhene, qëka s'kana punu në të njëherë. Me livrunën, vëllaj, 2-3 vjeç, kish mi qef me livru tani. Të livru, mas pari që i kum përjetunën me kije. Dikur tani bom kualt, pak ma shpejt me livru. Dikur dullin edhe traktorat.
kanë mjellë krejt tukën, kanë aprafit, vëlloj, rrëht dhe rrëht që tukat une. A bisha për në thirë dikush me pare, kishe me shku. 3 dinore gjysë atere kanë pas një ditë me punu. Që sen që në kumë po menet e të rrëht, ju duke me blek kuca. A po nga të njerë, se shpar kuca. Duhere në kumë po nga këtë pilluve, që i preshin pas të rrëmat, me tu. Duke kërkuar mundësi në vitet e rinis, tregon se si shkoj jashtë vendit për punë të mundemshme. Me gjithat, fati ndërhyri kur një shpërthim i lisë së ujit, goditi a dheu në ti, duke e detyruar të kthehej, pavarësisht përpjekjeve për të kërkuar strehem, diku tjetër, dyert umbyllën, duke e quarat në hapjen e një dyqani ushqimor. 58-ën me një gjallë migjës, ndë mërë kapinë Macedonia atje, ku fi me Greqi, e në shku me punonën. Shtypshin gura të erë me shtu gjatën me him për kështë. Qikun pas me thonën me dek, e më gurëthysi mas me shku me punun këtë milo bashkë. Për faqet zesë. Ta një mdukur, erdhëm shkup ma matë. Gjatë e trete në po dridhe a shkupit. Aty të një kanë punun këtë gjatë një 7-8 vjetë e Kosovë. Edhe aty, me gjithë vlo, Rolia modhe, një jo vika ajnë shpi, një jo vëne. Rolia modhe, mu së më qunë mu me shkua njëne. Ja, tha se në në gjithë një lije në modhe, zbën me shkua një mo. Edhe e kumë në në shpi. Që aty të punu që, si që li farë. Zoti zarë riski, më rovë bërë një shqitore, se s'kishë sa shqitore. E më rovë a shqitore, një 40 vjetë e Kosovë këmë punu në tonë që atë të taqë përpunu e në gjemë të sene. Në moshën 19 vjeçari, hapi dyert e jetës për një faqe të re, atë martesës, duke gjetur lumturi të thellë me gruan e ti deri në vdekje në saj 15 vite më parë. Mirë i këna qëtë njërë, se ta shtë e pëshem pak ma nërësh pashkujnë të të rejatë. Atëhere, je dek me qëtonë. E ta shtjo, pa mbilqen, jas, pa mbilqen, ja, njene, njene. E qau në gjinqin me mësit, në rëshqen këtë një. Edhe baba i falke qikës, edhe plesht të shqin të një. Një burë që se ma një grut keqë, e si e burë. Po edhe një grut se qyë një burë të keqë, e ke pas patin. Edhe që ashtu e këna që jetën, 60 vjetë më bënë vakti me ta, ka qo 70, se në prish kur. E ka kjera e në hongën me fjallë e sen, po. E ta është më njerë jo vëlla eca. 7.000 gjallë i kom, e 3 dekën, 10. 5 djeme, 2 qika i kom. Të parin 1.000, 2 qika i kom, ta një djeme. Ta një qika një, ta një djallë, ta një 5 qika funi të. Largimi saj krijoi një zbrasti të thellë brenda Hajdari, duke lënë gjurmë të pashlyeshme. Këna që do jetë me ta, me hos, spadhimet. Dhe shenë të njëherë haqjallarë të zbonë me, mu mërzit për grua se në nekënej. Po një, ku e gjakë më dhaj, po jo i kënu shumë së këtë ka qijatë. Aja kone një mund të. Po qësh mas me të dhinjë, bërë dhe kërë ka qësh 70 vjetë me ta. A me bo kuku më zbonë, a se me kajt me do ljoti, vallohin, qite ljotin, se s'ka gajle, tha. Se ke punu me tanë, ke hongër me tanë, ke pi me tanë, e mas me thonë spedunën a bona, ja. Tradita simbolike në kryet të ti përfaqëson më shumë se një zgjedhje, a i më shëron thelbin e trashëgimis shqiptare të palëkundur. Plisin, plesht në kanë qiten, Allah moshen 5 vjeqarë në qitëshin. Plisat të vogër. Kërë në shku në shkollë, me plisa e në shku, bon ka tjerë konë, a konë fjuki, këtu e shtipi, këtu, kur dirtë mi pushen, a njene. Kur hek për kreja se konë, veç kërë më shku shtarë. A të e këna hek e vete gjysë. Në luft e këmë bajt në krye, kret ka jë më shku. Jëmë konë në Zagreb, Beograd 3-4, kur hek se konë. Ju më konë në Zagreb, ju më konë Gjermani me ta, nuk e ku mjek dhe i sëtë. Ta është dy me, qaj djali mi gjithë se dhonë se kush në ka tonë s'ka ka për shë barë.
njoni një djeca, pse për ashtë i vishtida, po i tash, pse mas me boj tash. Mu më vjen morë, sot, me hapa kapuq s'ko ka, me qiti kapuq zi. Që, pas ka hjek edhe këj kapuq. Por që ata se kom hjekur. Edhe të rrim dhe hjekje qështu. Hajdar Goshi me plis se thot që edhe në varrimin e tij të s'ka qenë, ndonëse ka pas kundërshtime prej shumë njerëzve. Atëherë dy autobusa se me gërmishmin punë atë. Pej kline e në njës dy autobusa, Niko i shiqi të edhe hone me kapuqat barën. E ku erë drejtore dhe ku pashko një bërë kështu me këtë kapuqa, e drejtore për kush në nxeni atje. I e në shkunën, kanë 4 mas dite, Hotel Prag nga kanë qumë e fjetë atërë, në i paguqin këtë shpenzime. Njësit të këna hama me gjesë, i e në qu 5-6 metra gjonë, të shkunën, qështë të qëtë gjinja. A ne e këne shpije që në kohë. E do nga bëshin, o, të kohë e tini, të kumunës klinës atërë e në kohë. Ne jem dhe këti stogit për tronë, me u grajnë, ma tja tja. A që bërë drejtora, përshë, kapuqi për në nxekë, ka jem të Kosovës. Qështu a kom puna. Pak shku së banke. Tita dhe ke, mi a qu babën në burg, pëse s'pe qatë minë shkollë. Tita dhe ke kush i bo 10.000 e buj ku marë, për ata i ku bo 10. Po s'mu ta mi më rrit gjallë. E njën gjyrgjit që të një fshatë, 10 i boni, në ndjemi një qikë, po Allah, e teja dik tita. Kur për vitri ka i kamion sene që ja ka prunën. Tita konë për njëve maj mjesën, a ka dha shkollë. Turqia ka ne që du 543 vjetë. Asë një gërë me mësu s'na ka. S'na ka lo me mësu kur gjo. 43 vjetë, ma 43 vjetë. Lufta e u bonë dhe shku. Me gjithat, kapitulli më i hidhur ishe kur armiqësia pushtoj shtëpinë ti disa herë. Edhe luftën e dytë e voj menën. Po qështu jo, atëherë vishin shkitë ushtrija të. E pa mo njën të katunit nuk u banke, me i në përshpija të uja, dhe shteta ku atë. Bili një doj babgjyshit e gjyrgjyvikit ma i shko me ta, dhe ke mëstuti. Vishin shkit, te të unë, atëra gjaktin konë shpi. Te të unë të gjermit me pushk, si një në ka pos, e prek këtë gjermin, ma s'kam shef, dishka një hinja të. Kënë ka po një dalap me himra me në pëd me këshyre. E pri qita shkallën, kapuqin e qita në ato është një pushken për pjetë, e me këshyre kushon të ava në konë në konë. Qikur dikush dhe të gjunë kapuqin e jo krytë. E mëstoti dhe ke mëstoti. Qikja, i shkon shumë e pashtë. Që ka po njeri, vëzëtë ke që më në merë shpirtin, po me në po gjelë një kështu. Se edhe buk ju, nga qësat s'ka nga pas buk. Një këllash buk që ka të saban një nga shumë. E që kjo është konë shumë e pashtë. Se këtu qera të vujtë dhe i ka nga kalunën gjithë qysh. A që kjo ma kje që është konë. Ta shte përshë gushën pashkanë. Kur që bënë, të kush me i ri, se për që ty një të pleqës, kur që shtu ka me shku. A në himshin student atërin puna në për shtetë, e bënë dishka. Duko përbalur vazhdimesh me brutalitetin dhe mungesën e respektit nga duart e ndërhyrësve, a i tregon se si plisin i ahodhe në baltë dhe i ashkelen më pas. Qëtu janarë i prunë dëndima, pej bëbavecë, e tani na ikshim sa ta, u hanshin shkicajt. Ikshin për pjetë, unë alën një gjë plët shkije. Në ato nëmi qëto, shka pa ikni, shka pa se, shka kini këto. Thamë do ndihme bë në kanë për mua, për i dojna qëto, hintën e këqërën. Për vetë një këshi, tha, ka ushtëri në altë atje. Tha, jo, tha, nuk ka, anë i prim pra.
Ja nisin një 5-6 hapa, dhe ja lep, pëllojnë. Grune kishtë me gjithë qikë dvogël këtu, nante kishtë. Po dhe ta qëti konkiju, ja. Dini bërë thash jashtë, dulin jashtë, hitën mërëna. Kur hitën mërëna, e kishin mu një kapuqë që kishtë në bardhë në kese, një në kryën, po. Edhe një liber, ako një i obrinsë si profesor, i shtyp ke do libra, plumë mi bardhë shkruj ka ja libra. E kishin morë me ta. Edhe sune, mas ishtë në ushtarë, sërbishtën e dishna. Tha, shka shkruun të plumë i bardhë shkruj ka, nuk unë biken me thonë, beli gullup, adi. A i një unë, shohë më hanë, një ki pesnikra. Adi, e kongëve, dhe ka, shohë. Nuk më dha ndore gjujti për të gardhe a njene. Kapuqin e kshkop me kjese, ish pak si loqe qitin, loqe shkeli. Ash valla në në malë ke bon. Njoni, a letë një eftimin. Kur e dha e kshpanzon dikush, edhe jerë milicija. Oja këshin pas kshkyt këtë copa copa. Qe dha, e tja ka fut, lja ka resht, lop, qëta jove dha. Kuja nisi shupi beqa, e pa folë. Pse tha pa ikni? Po ikin se pa tute njerëzit të të. Jo s'bon me ikë atje, përshë e tha. Qa janë ma keqa, akon që tu. Qerat luftës me nisë, valoj 3 orë së në ti kalëzësh, ka kum ikni për malja, ne ek, ne ek. Këto plak të gdhendura nga veprimet e qeverisë serbe vazhdojnë të ndjekin atë, duke nxitur një frikë të qëndrueshme për mirëqenien e bashkombësve të ti, veçanarisht të brezit të ri të shpëndar në përvendet e huaja. Kush mrena ty ben koma? Ju vërë, vallaj. Ja, unë e kom qikën atje, e kom dy dhja me një qikë, psa po këtë që po të vinë mu atje. A në qikë në ministria të të punu, pa vje këtu, me nejtë pa para. Jo, Allah. E ka kry shkollën. Nuk të hanë hakin që ke kry. Ministri punën të ashtë. Që 2 vjetë a hinë. Zvjenë më kërkosh më. Ja, ja. Vëqë ka më shprasë kjo. E, unë edhe di që ka po Gjermonia Zvicër. Në 70-ën, 75-ën. Nëso nëmi më holla ju në Zvicire, në kënë këllqu, janore një këtu. Unë e këmë po 1350 marka rrugën atë, mësusat që ashtu 1400. Por e lëmë, që valoj, qaj që vikën shqitore. Dy kese bombona, kese po shkojtu një mikë. Sot vjenë hen një kese bombona, se shkojtu, se shkojtu. Ishim me rubrikën si jetuam, tani është koha për një rubrikë tjetër, e cila është për te i barierave dhe si gjithmonë na sjell kolegja jonë Gentiana Plana. Sy bukura, 15-vjeçare nga Gjakova, Renia Murina, është një vajzë e cila me talentin e saj ka bërë shumë njerëz për vete. E gjithë kjo pasi i përdori në mënyrë shumë efikase rrjetet sociale, duke promovuar punën e saj. Renia është artiste e re e cila merret jo vetëm me art, por edhe me muzikë. Unë jam Renia Murina, jam në vit 4 të shkollës mesme të muzikës Prenk Jakova në Gjakov. Më ka pëlqyer gjithmonë. Edhe instrumenti violinës. Edhe nana gjithmonë e ka pas dëshirë muzikën, piçi ka qenë e vogël edhe më dërgoi mua dhe diçysh ju ka plusuar shpresat që ka ndier te unë. Besoj. Vizatimi i parë që kam bo ka qenë kur kam qenë 2 vjeqe. Hala ka vizatimin e ruajtur e ka qërën e datën, ditën, moshen. Edhe që atër gjithmonë këm vizatu në noza, njerës, sy. Edhe qëtu këm vazhdu gjdo vit. Deri sa qaj artë që këm bo në përfleta u perfekcionu. Edhe kam rrien pikën që është satë. Por cila është lidhja mes muzikës dhe pikturës për Renin?
më shkoj me idejnë trust the process, kështu që përderi sa fillon diçka, ka mundësinë arë gjithmonë, fillon diçka dhe nuk e din qysh ka më marrë që e zatim, po gjithmonë përfundon bukur edhe nuk e kam atë stres. Arti nuk është, nuk supozohet me qenë perfect, kështu që nuk o që friksona që qaj artë që bëjt duhet me qenë shumë i perfekcionun në moment në skic apo çdo gjë tjetër. Renea përmes një njoftimi në rrjetet sociale ka treguar për artin që ajo e realizon në xhama, e gjithë kjo duke thënë se dëshiron të bëhet ndihmës në nësesaj vet ushqyese, por a është më i vështirë pikturimi në xhama se ai në letër? Ideja ka qenë e dyjave. Për pikturimin në xhama ka qenë ideja jeme, për sa i përket postimit ka qenë ideja mamit. Jam gjithë shumë mirë, për arsye se shumica komenteve kanë qenë duke më thënë bravo, suksese, kanë qenë shumë përkrase edhe jam falënderuese. Po ka pasur oferta pas postimit edhe po shkon shumë mirë. Ndihem shumë mirë sepse dikush po ma beson një pronë veten edhe sidomos në fund kur ndahet i kënaqur, ndihem shumë e mirë. Ka pas shumica që më kanë thënë nuk e kumë besu që del që ka që mirë edhe ka qenë djenë perfekte. Jo, nuk është fështirë, është ti me lapës, vetëm se në gjama nuk mund është me bojë izime, për arsye se lapës i ta jep një apsirë matë madhe për ka ona detajeve, sepse dhe letra dhe lapës janë më detajiste për ftyrat njerëzve, për shumë detaje, nërsa në gjama janë vetëm si një lloj skicimi. E sigurisht që pas njoftimit, Renea thot se ofertat për pun ishin më së shumti nga Gjakova. Prej Gjakovës, më shumë. Po, dhe prej vendeve tjera, po kryesisht ka qenë në Gjakovë. Mendoj më marrë dhe me artin figurativ, por si profesion kisha pas që violiniste. Kjo, muzika është më sfiduese, për ata dhe më pëlqen. Ku është më sfiduese? Ku ti po më shumë sfiduese? Është edhe frika skenës edhe besoj që derisa diçka nuk të frikson, nuk ja vlen me provu. Pra shkollë muzikës në violin, ajo gjithashtu vizatën shumë. E a këtë ndihmuar në mutra për shakla ke mendu që me marrë dhe në mutra me të ndihmuar ki qatë një kryve? Sot rritet edhe pak, besoj mund të marrë dhe vizatën në mu. Bukurushe nga Gjakova na tregoj se si kishte qenë viti 2023 për të, si dhe cilat janë dëshirat për atë 2024. Po, edhe vitiri ja ka njësë në pëlqyk, edhe pse ma përfarë nuk është më ka pëlqy shumë, për arsye se nuk e di, e disha që baba dimri nuk eksistojnë, edhe dëshira nuk është që ju realizojsh në kërkujt, edhe që të vit, ja, fund e këti viti ka qenë shumë mbresa për mu. Me vazhdu viti që të qësh ja ka fillu, Prishtin, Prizren, Perizaj, Gjilan, këto vende. Të dashur shikues, përpresoj që keni kaluar orë të bukura këtu me neve në televizionin Dukagjini. Ne do shihemi prapë nesër me fillim nga ora 12:00. E për fund e falenderojmë edhe një herë Dini Dent që tashmë ka hapur lokacionin e ri në lagjën Arbëria në rrugën Ahmet Krasniqi përballë ambasadës austriake. Pjesë e stafit Dini Dent janë specialist kirurg për implante, profesor universitar për shërimin dhe trajtimin e sëmundjeve të dhëmbit, profesor universitar për ngjitjen e dhëmbëve me cirkon Veneers e IMEX. Është një ambient modern me 10 sala të reja dhe shërbimi më profesional në fushën e stomatologjisë. E shërbimet që mund t'i merrni në Dini Dent janë kirurgji orale, ortodoncia apo drejtimi i dhëmbëve, implantologjia apo mbjellje e dhëmbëve me aparatura dhe implantet më të mira evropiane, si dhe mund të bëni po ashtu veshjen e dhëmbëve me cirkon, IMEX e Veneers. E shërbim tjetër që mund të merrni në Dini Dent është edhe rentgen digital në 3D, si dhe mund të merrni këshilla të ndryshme kirurgjikale dhe për çdo problem
që keni me dhëmbin tuaj. Por shpresoj që kalua qaset të bukura për krejt juve që nuk keni mujt me përcjell emisionin me fillim nga ora 12, mund ta gjeni edhe në pjesë të shkëputura në YouTube dhe në Facebook tek RTV Dukagjini. Mirëmbëjtje.